të gjithë duke uruar një ditë mbarë dhe një transmetim të këndshëm të këtij mëngjesi të sotëm në Mëngjes Express në shoqërinë e këtij programi i cili do të sjellë 3 orë transmetim të drejtë për drejtë. Unë ju ftoj të jeni pjesë e orës së parë informative e cila drejtohet nga unë deri rreth orës 7 pa 5 minuta, më pas nga ora 7 deri në orën 9 me Eva Idris Line, e cila do të sjellë pjesën tjetër e programit me të ftuarit dhe me diskutime të cilat do të hapen në këtë studio. Neve si gjithmonë përcjellim në këtë orë të parë titujt kryesor të cilët vijnë nga dita e djeshme. Nëpërmjet shtypit të ditës, por edhe portalit më të madh të lajmeve, oranews.tv, nëpërmjet të cilit duhet klikuar, patjetër në çdo moment mund të gjeni këto informacione, të gjitha kronikat, të cilat transmetohen çdo ditë në edicionet informative, por edhe programet e televizionit Oranews, të cilët mund të rishikoni pra nëpërmjet këtij websajti. Gjithashtu të gjitha informacionet që kanë bërë lifestyle, showbiz, shëndetësi, teknologji e gjithçka tjetër. Vetëm me një klikim në këtë portal, pra oranews.tv. Do të sjellim kalendarin, motin, po ashtu parashikimin e yjeve, kursin e këmbimit valutor gjatë kësaj ore të parë, ndaj unë ju ftoj të jeni pjesë e kësaj ore të parë informative të Mëngjes Express për të nisur një ditë të qetë me plot informacion, ndërsa shijoni edhe kafen e mëngjesit. Shkojmë tek sigla e shtypit të ditës për të parë pikërisht titujt të cilët janë vënë në fokus këtë mëngjes të sotëm, që patjetër vjen nga dita e djeshme, por edhe ndoshta pritshmëri për këtë ditë të sotme në vazhdim. Dhe qikëm së bashku titull kryesor të gazetave, por edhe titull kryesor në portalin oranews.tv. Kavaja ekzekutohet në makinë, 27 vjeçari ngrihen posto bloqe për vrasit. Një ekzekutim e breshëri plumba që ka marrë jetën 27 vjeçarit Andi Peshini, vrasja ka ndodhur ndërsa ai udhëtonte me makinën e tij në dalje të qytetit të Kavajës. Në këtë artikull në oranews.tv mund të shikoni në foto pamje nga vendi i ngjarjes. Kundër fejesës së mbesës vret dy lezrit kunatën e 17 vjeçaren më pas veten. Ajo që duhet të ishte një ditë e gëzuar ka përfunduar në një tragjedi të pesfisht për familjen Vrapi në fshatin Suk 2 të komunës Strum. Fjalët e fundit të autorit e përfundova jetën time këtu. Tom Doshi, emërimet në polici, politike, ikën Tropojanët, erdhen të Pelenasi. Të salla Komisionit të Ligjeve është nxjerrur nga deklaratë e ashpra të vetë deputetëve të majtë ndaj ministrit të rendit Sajmir Tahiri dhe krerëve të policisë. Reforma në drejtësi, Bashkimi Evropian, qeverisë së shtyjeni në shtator, ta udhëheqë Komisioni i Venecias. Bashkimi Evropian i ka propozuar qeverisë shqiptare që reformën në sistemin e drejtësisë ta udhëheqë Komisioni i Venecias, udhëhequr mbështetur në ekspertizën e misionit Eura që do të nisë më një shtator. Legalizimet invalidës do të paguajnë për truallin me ndihmë ekonomike ulë 30% e vlerës. Një muze për diktaturën Rama je për godinën sekrete të Shish gjethin, duket si një muze i checkpoint Charlie si në Berlin, që rëfen tragjedinë e komunizmit, po merr jetë edhe në Shqipëri. Qeveria miraton hartën e re zbie pre presionit grek, Himaras ndryshon. Territori i Shqipërisë, mediat greke japin alarmin, po cënohet minoriteti. Tirani i burgosuri me 27 vjet mbron doktoraturën në Itali nga Skype me shkëlqyeshëm. Të njohim Shqipërinë, Elbasani ku shijon tradita dhe gatimi. KLD refuzon sërish Naçon, si pranon asnjë propozim për takimin e ditës së sotme. Tornadoja shfaqet në plazhin e Sarandës, një tornado shfaqur ditën e djeshme në plazhin e Sarandës duke habitur banorët e saj, por edhe pushuesit. Linja e tragedit Orë Pogradec ndalohet nisja nga Pogradeci të Naroj Porti, moli është për ata. Harta e re, edhe dy deputet të PS kundër Cara Andreu duan ndarjen e zonave të tyre. PD dokument strategjik për reformën në drejtësi i heq monopolin Naços për gjyqtarët. Rama shëndetësia falas është një revolucion që do kohë, jo një magji. Velia i Totozanit e Tafajt do vë standarde unike për personat me aftësi të kufizuar. Qeveria kompenson pronarët për shpronësimet e bëra në 4 rrugë dhe 4 hece. Greqia vendi më i riskuar për të falimentuar. Video lajmë Ramës e Beqajt ju peshon tavani në kokë. Rama punë tenderash. Ligji për KLD-n, qeveria ndryshon draftin pas rekomandimeve të OSBE-s. Uzimi Basha i fuqizon bazën e PD-s, degët e partisë me departamente si në qendër. Nurellari, bloku opozitar
kryqëzat ndaj thaçit mlef se humbën zgjedhjet. Akcizat, doganat, fushat, ndëgjësimi dhe kontrolli për zbatimin e ligjit. Fotolajm, lopët vazhdojnë pushimet në Llogara. Protest, homazh para kryeministrisë Qafzezi, 5 viktimat u vetë vranë sepse u larguan nga puna. Rëfimi, rëzimi avionit MH17, video tregon rebelët që vjedhin sendet personale të viktimave. Elbasan merrnin 500 euro për punësim në Kanada e Bashkimin Evropian, arrestohen 2 persona. Të shikojmë dhe lajmet nga sporti, Skënderbeu kualifikohet me nder ndaj Bates, mbyllet 1-1. James Rodriguez në Madrid i lumtur që do jem pjesë e Realit. Nga rajonit e Kosova, zyra e presidentes Yahjaga i përgjigjet Haradinaj. Më poshtë, arestohen zyrtarët e policisë turke, përsa i përket autoritetet turke kanë arrestuar ditën e djeshme 67 zyrtarë të lartë të policisë në kuadër të një hetimi pas akuzave për korrupsion dhe abuzime me pushtetin. Ishin këto disa nga titujt të cilët i gjeni në oranews.tv pas një refresh në website, me sa duket për lajmet e reja. Mund të shikoni edhe pjesën e showbiz, po ashtu informacionet të cilët vijnë nga showbizi huaj, po ashtu edhe ai shqiptar, e kështu me radhë, duke klikuar pra në oranews.tv. Do shkojmë tek titujt kryesor të gazetës shqiptare, përpara pikërisht çfarë shkruhet në këtë faqe të parë. Doshi kundër Tahirit është ky kryer artikulli i gazetës shqiptare. E mbushi policinë me tepelenas. Deputeti i PS-s, policia e shtetit, politike, emërimet i bën ministri. Debatet në komisionin e ligjeve Doshi, siç është bërë në kohën e Berishës me Tropojanët, tani po bëhet me tepelenas si tumorë njerëz nga rruga u veshën drejtues. 73 vjeçari masakron familjarët, dëshmia e shkrepi çiftën në fyt, vritën 5 vet, gjëma se babai se pyeti xhaxhajin për fejesën. Në faqen 2 dhe 3, lexoni ngjarjen e dhimbshme të ditës së djeshme, e cila pra është publikuar nga policia në orën 8 të mëngjesit në një deklaratë. Ditari i Shuteriqit në përvjetorin e ditëlindjes in memoriam në faqen 18. Ja kush ishte e dashura e Kadares Fuskuq kur pa romanin e Nasho Jorgaçit. Publicisti Muharrem Dardha në faqen 19 lexoni këtë artikull. Opinioni i ditës, pse u harrua 10 korriku. 6 deputet kundër territorit dule na kanë zbuar nga koalicioni, po u miratua Himara, gati protestat. Vendimi çmimet e legalizimit për shtëpitë e shtesa të palejes zbardhën tarifat për çdo kategori. Prokuroria Tatimori rrezikon 7 vjet burg për 6 milionë lekë. 300 ditët e beqajt, shëndetësia Rama, lufta antikorrupsion nisë në shtator. Ekzekutohet me kalash 27 vjeçari në Kavaj, atentati policia i skeduar në Itali. Ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptare, do të bëhemi gati për të shkuar tek një tjetër përditshme, është gazeta Koha Jonë, e cila sjell si kryeartikull shpërthen Tom Doshi me këtë titull të madh në këtë ditë të sotme, pra 23 korrik 2014. Në faqen 3 lexoni më shumë për sa i përket kryeartikullit. Çfarë ka mërzitur Berishën dhe Jozin që rrinë kaq menduar para Bashës, ish-kryeministri Sali Berisha dje gjatë bledhjes së grupit të PD-s, ku është diskutuar në lidhje me ligjin për Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Analiza mes korrupsionit dhe forcimit të drejtësisë në faqen 8. Rrethi është i mbyllur, opinion po ashtu koment, kështu nisi obsesioni i Putinit. Vendimi i qeverisë legalizimit ja çmimet e shitjes së parcelave të objekteve pa leje në faqen 6. Karburantët dhe parkimet, kodi rrugor, rregullat e reja për zonat e shërbimit në rrugë në faqen 7. Opozita Basha të pyet ndërkombëtarët për reformën në drejtësi në faqen 2. Ndihmat sociale velia i largimi i përfituesve abuziv sjell zgjerimin e kategorive përfituese në faqen 4. Tronditje në familjen Çollaku, media vdes dy vëllezërit në faqen 10. Reformimi i sektorit të energjisë, sfida drejt realizimit në faqen 5. Ishin këto nismat. Speciale kombinimet me shenjave të horoskopit, pasiçeri Gjirokastri, tort me formën e shtëpisë së lindjes së Enver Hoxhës në faqen 9. Tendosjet dhe ndrydhjet si duhet të veproni shëndetësi në faqe 22. Koha online, një doktor më shumë, një familje në tritan në shehut. Joe Biden, Vladimir Putin, tiske shpirt Forbes, publikon listën e aktorve më të paguar në faqe 10 dhe në faqe 20, gjeni këto informacionet të koha online. Pas gazetës Koha Jonë, do të shkojmë të një tjetër e përditshme, është gazeta Dita, e cila sillë si krye artikull për këtë ditë të sotme, pikërisht Bravo Sinani, 215 milion tender vetes, 1.4 milion dolar qëndra e të verbërve. Faksimilet, hetimet rëndojnë kreun e
personave me aftësi të kufizuar, abuzime me fonde dhe shtypje së librave special, Braille në institucion, Ramazan Kabashi dhe 1.4 milion dollar të tretura në një qendër që nuk funksionon. Pensionet dhe pagesat e invaliditetit, komisionet do të rivlerësojnë nga e para të gjithë përfituesit. Historia e një mashtrimi të rallë që implikon këngëtaren Greta Koçi, padia e emigrantit, më ka marrë 60.000 pound pas njohjes në Facebook me emrin e rem Anjeza Hysaj. Por KLD-n nuk don me ditë në faqen 2, durata mira euro dhe llogari bankare zbulohet, inspektori milioner i KLD-s faksimile në brëndësi. Në brëndësi po ashtu nga faqa 3 deri në faqen 17, Basha dhe viti i mbrapsht i PD-s, bisedat Enver Stalin nga arkiva ruse. Vendimi i qeverisë në faqen 14, çmimi i legalizimit për ndërtimet pa leje do të jetë sa gjysma e vlerës së tregu. Detajet në brëndësi të gazetës Dita. Do shikojmë së bashku një tjetër përditshme, do të ndalemi tek gazeta Mapo, e cila sjell si kryeartikull Ligji Tahiri, zbardhë dhe negociatat e ethshme të Ramës me deputetët e LSI-s. Kryeministri Rama thret në një takim informal në vilën qeveritare anëtarët e Komisionit të Ligjeve dhe u kërkon të pranojnë ndryshimet në ligjin për policinë e shtetit. Qeveria dhe deputetët bien dakord për të kaluar nenin për gardën, ndërsa i përbyron hetimin do të rishikohet në bashkëpunim me deputetët. Tom Doshi shpërthen kundër Tahirit, Berisha e mbushi policinë me tropojana, ai po e mbush me tepelenas. Emërimet në polici janë politike. Në faqen në tre lexoni më shumë për sa i përket këtij informacioni. Në reportazh, shmenduria e Xhaxhait, telefonata e fundit përpara vetvrasjes i vrava të katërt. Dëshmitari Bajrami vrau veten pasi foli me të birin në shtëpia e vdekjes në Suk të Fierit, është mbushur me 5 arkëmorte dhe plot pikpyetje mbi arsyet që e shtyn 73 vjeçarin të bënte masakër në familjen e tij. Të afërmit thonë se Bajrami nuk donte që embesa të fejohej dhe zije prej 3 ditësh me vëllezrit. Fshinjët e përdorte vajzën si hyzmeqare për punët e shtëpisë. Gruaja auto i mora atë shiften, por ai më rrahu dhe deshi të më briste në faqin 4 dhe në faqin 5. Legalizimet, lista me çmimet e reja dhe afati i pagesës, vendimi i qeverisë në faqin 9. Afër dhe larg, shtëpia e verdh ishte një fantazm, por UÇK nuk shirohet nga akuzat. Në faqin 2 pikërisht lexoni për sa i përket akuzave për trafik organesh për UÇK. 6 deputetë të mazhorancës kundër ndarjes së re rrezikohet votimi reforma territoriale me polemika. Në faqen në 7. BE reforma në drejtësi të konsultohet me Komisionin e Venecias në faqen 6. Nga Bujaka Begjiu ngërç, po ti çdo këtu, këtu jam në shtëpinë time. Për sa i përket karikaturave që ky artist sjell, pra nëpërmjet gazetës Mapo. Do të shikojmë një tjetër përditshme, do të shikojmë në gazetën Shekulli, e cila sjell si kryeartikull për këtë mëngjes të sotëm të datës 23 korrik, pikërisht vendimi, qeveria llogarit vlerën e tokës sipas të cilës do të paguhen parat për ndërtimet pa leje, legalizimet, ja vlera e truallit. Procesi do të përfitojnë rreth 270.000 ndërtime pa leje në të gjithë vendin. Dëshmit për vrasjet Bajramin e braktisën jashtë më tha para vetvrasjes. Masakra e pesrisht në Fier për fejesën e mbesës, Bajram Vrapi, 73 vjeç, vrau një tje dy vëllezërit ku natën mbesën dhe më pas vetën. Një natë më parë debatoi me djalin ndërsa gruaja e përkohësisht fsheu armën. Dëshmitari Sami Toska është ai i cili ka folur për ngjarjen në faqen 4, 5 dhe 6. Aplikuesit lista 477 studentët që njësuan diplomat e marra jashtë në faqen 19, opinion nga Koçë Kokdhima, reforma territoriale, një shpëtim për Shqipërinë. Kavaj ekzekutohet në makinë migranti 27 vjeçar pas kthimit nga Italia në faqen 14. Hiqet shumica e benzinatave në autostradë dhe zona të banuara në faqen 13 për sa i përket vendimit të qeverisë. Debatet reforma territoriale, qeveria vendos pro 61 njësive vendore në faqen 10 deri në faqen 11. Debatet në kuvend, Doshi e Luta e mërime krajnore në polici në faqen 7. Sinan Tafaj nuk kam pse ta deklaroj pasurin në faqen 16 dhe 17. Liga e kampionve, Skënderbeu i Pafat, Radas nuk mjafton për kualifikim në faqen 23. Pas gazetës Shekulli do të shkojmë tek gazeta Standard, e cila sjell si kryeartikull me vendim qeverie, dyshon çmimi i vlerës së tokës dhe legalizimi i banesave, ndërtim pa leje, çmimi i shitjes për 1 metër katror dhe sa 50% ënçi i vlerës përcaktuar për pasurinë tokë truall. Vrasje e pesfishë të sherri për fejesën e mbesës, 73 vjeçare ekzekuton familjen dhe vet flijohet në faqin 6 dhe 7. Atentat në Kavaj ekzekutohet me breshëri plumbash, 27 vjeçare, dyshime
në Prakmali në faqin 6. Letra për Mustafa Kruja në faqin 18-19 me urdhër të Enverit titoja është duku fizikisht intelektualës shqiptar në Jugoslavi. Plagoset me armë RF dyshimeve se motivi është aktiviteti i vëllait në Durrës, ngjarja për më shumë në faqen 7. I dënuari shqiptar je provimi nga Burgu me Skype me titullin doktor shkencash në Itali në faqen 8. Reforma në drejtësisë bardhen piketat e draftit të opozitës propozimet për KLD-n dhe gjykatën e lartë. Financa ime, uzimi si mund të marrësh ndihmë ekonomike procedura kur të refuzohet kërkesa. Nga një gushti rriten sigurime shëndetësore për të vetë punësuarit në faqen 13 dhe faqen 17. Reforma territoriale, dy deputet kundër dule po na zbojnë nga koalicioni në faqen 3. Ministri i shëndetësisë, Rama drejtuesve të institucioneve nuk keni realizuar shëndetësin falas. Sociale në faqen 9. Publikohet A2-shi, matura nuk do të ketë formular A3. Trajneri i ri Dunga vihet në kryet të Brazilit në faqen 21. Ishtë titull kryesor të gazetës Standard, do të shkojmë në një tjetër përditshme, do të jemi pikërisht me gazetën Tema, e cila sjell si kryeartikull Çuçi Himara, një nga 58 zona funksionale. Qeveria miraton hartën e re territoriale me 61 bashki. Lexoni më shumë në faqen 4 për sa i përket këtij kryeartikulli. Dokumenti strategjik i PD-s për reformën në drejtësi në faqen 3. Reforma në drejtësi BE rekomandon kushtime me Euralius dhe Komisionin e Venecias në faqen 3. Rama do e mbajë më zotimin për shëndetësin falas. Të tjerë artikuj, qëndra kushtoi $1 milion dhe s'funksionoi kur në faqen 10. Antena për në familjes kunati protest për diplomimin online të burgosurit. Masakër në një familje në Fier, vret dy vëllezrit mbesën kunatën dhe veten në faqen 11. Nga Mero Bazë Editorial, rezonanca e ndryshimeve ligjore me reformat të njohim Shqipërin, një tjetër artikuj në brëndësi të gazetës Tema dhe nga Krimea tek Boeingu, ja obsesioni i Putinit në faqen 9. Ishin këto titujt e gazetës Tema, do të ndalimi tek gazeta Tirana Observer për parë pikërisë të shkurit në këtë faqet të parë. Ishte kundër fejesës së mbesës, 73 vjeçari vret presantar të familjes Bajram Vrapi vret dy vlezit, ku natën mbesën dhe më pas vetën. Kritikat për projektligjin e policisë, kryeministri mbledhën në një takim informal deputetë e Komisionit të Sigurisë se shkrirja e gardës dhe byroja e hetimit tension mes Ramës dhe deputetëve të LSI-së gjatë një mbledhje të Komisionit të Sigurisë në faqen 2. Gjykata administrative i jep të drejtë dekanit të mjekësisë në faqen 6. KLD refuzon sërish Naço, nuk i pranon propozimet në faqen 7, konfliktin në gjysor. Legalizimet ja kategoritë që përfitojnë falje të pagesës, pranimet në universitet AKP nuk do të ketë formular A3. I burgosur i shqiptar diplomohet në Universitetin e Romës me Skype në faqen 7, lexoni më shumë për sa i përket kësaj ndodhje interesante. Qeveria miraton reformën territoriale, nuk dyshon propozimi për Himarën, votimi mazhoranca rrezikon numrat Tavo, Cara, Froku dhe PPD-1 deklarohen në kundër në faqen 3. Koçokoglima, Himara nuk është zonë minoritare, deputeti i Vlorës në faqen 3 dhe deklarata e tij. Shkojmë te gazeta Telegraf për të parë pikërisht se çfarë shkruhet në faqen e parë të kësaj të përditshme. Mafia e naftës duk $45 milion. Skandali në Alpetrol shkurton 1024 punonjës, ndërkohë që paratë e tyre të rriqen nga bankomatet nga banda kriminale e pushtetarëve. Udhëruesi i skemës së grabitjes, marrveshjet e fsheta dhe heshtja e drejtësisë në faqen 6 dhe në faqen 7. Gati fadromat për ndërtimet afër rrugëve, do të prishin të gjitha ndërtesat e lokale që janë më afër se 10 metra nga kufiri rrugor, karburantet jo më afër se 15 km. Ja ligji për objektet rrugët interurbane, urbane, kryesore dhe dytësore në faqen 4 dhe në faqen 5. Të tjera informacione, Edi Rama, shëndetësia falas nuk bëhet me magji, do ta mbajmë zotimin që u bëm votuesve në faqen 2. Reforma administrative, Car Andreu dhe Marto, kundër ndocaj, të shtunën nisin protestat në Rubik dhe Mirdit. Kreu i personave të paaft, Maksim Rushi, politikanët Miran të deklarojnë pasuritë të tyre, pasaj të merren me Sinan Tafaj në faqen 10. Emërimet e Samir Tahirit, reagon Tom Doshi, ministri politik, bën të gjitha emërimet, ndërsa drejtori i policisë nuk vendos dot një kapter, i këntropojanët erën të palenasit në faqen 2.
Sociale dhe histori, veteranat e Cakranit, jo rehabilitimit të bashkëpunëtorëve të pushtuesve, vizita me Meçeut te kolonia e edukimit në Gramsh dhe Ëngjël Zerdelia, Mitrovica dhe Kongresi Arsimor i Tiranës. Për më tepër, lexoni në brendësi të tjera informacionet e gazetës Telegraf. Do të shikojmë dy gazeta politike të mbëllitura për ditën e sotme, është Rinia Demokratike si organ i Partisë Demokratike, bashkë atë propozime për drejtsinë, bëjë reforma me Komisionin e Venecias të nisë nga shtatori në faqen 3. Ulërima, sharje dhe kërcënime ndaj kryebashkiakut të Fierit. Kur do ta bësh urën, Rama del nga faza dhe shpërthen në Fier ndaj Zeqës. Olegen, na çave të papunët e Fierit rrethojnë Ramën, largohu mashtrues nga Arben Shahini në faqen 2. Ekzekutohet në kavaj 27 vjeçari Peshini, krimi bën ligjin vetëm 10, 7 të vrarë dhe 3 të plagosur. Nga premtimi falas, taksat për shëndetësinë u dyfishuan. Kasapana në drejtësi do të ndalet nga Luzim Basha, vendi në kërcënimin e mafjes shtetërore nga Josefina Topalli. Rama paqe Bamkës që të le kundër opozitës. Do shikojmë të tjera informacione në të tjera gazeta, në fakt do shikojmë tek gazeta Integrimi, si organ Lëvizje Socialiste për Integrim, reforma territoriale, qeveria mbështet kuvendin për ndarjen e re administrative, harta e re Shqipërisë konturohet me 61 bashki pas një procesi të gjerë konsultimesh. Massimo Gajani, zgjerimi i BE-s veçanërisht në Ballkanin Perëndimor është prioritet absolut për presidencën italiane. Projekt ligji për policinë e shtetit, deputeti i LSI-s Luan Rama, mendimi alternativ përmirëson procesin të shkojmë në kuvend me ligj funksional. Është ky një tjetër informacion që mund ta gjeni në faqen 2 të gazetës Integrimi. Komisioni Parlamentar i Ligjeve miratohet drafti për reformën e KLD dhe me ndryshimet e propozuara nga OSBE-ja, drejtori i përgjithshëm Ylli Spahiu, 6 mujori i parë punë konkrete dhe standarde në shërbime. Për herë të parë një burgosur merr gradën doktor dhe provim online nga izolimi. Të tjera informacione gjeni në brendësi të gazetës Integrimi dhe ndalemi te gazeta e fundit është gazeta Gol, e cila do të na sjellë titull sportiv. Kompania GEA Sports do të njohë borxhet e vllaznisë. Zëvendës presidenti i vllaznisë Sufi Sufi dhe administratori Ardian Grabova dolën në një konferencë për shtyp ku shpjeguan situatën ku ndodhet klubi Shkodran. Pas kalimit të tij në administrimin e kompanisë GEA Sports sipas dy drejtuesve të rinj të vllaznisë, kanë nisur bisedimet me lojtarët për rinovimin e kontratave, ndërsa detyrimet e prapambetura smerren përsipër të shlyhen nga presidenca e re. Kontratat do përpilohen në bazë të kontributit që kanë dhënë futbollistët. Skënderbeu i Pafat eliminohet nga Bate pas dy barazimesh. Zhdrella firmos me Prishtinën të kuqt heshtin kosovarin në faqen 2. Kontrata me Kuksin çështja Çikalleshi shkon në dhomën e zgjidhjes së konflikteve. Carlos Dunga prezantohet si trajneri i ri i Brazilit, zyrtarizimi në faqen 2. James Rodriguez edhe zyrtarisht e Real Madrid. Talenti kolombiano ble për shifrën rekord prej 80 milion eurosh në faqen 2. Me titullin e gazetës Gol, kemi mbritur në fund të leximit të shtypit të ditës për këtë mëngjes të sotme. Otëm të datës 23 korik. Dishtë në vazhdim rubrikat informuese, ritakohemi sërish në transmitimit të drejt për drejt me linjën e shqecimeve. Korik 1847, Brigham Young, kryetari i kishës mormone, gjeti një shteg mes grupit shkëmbor Rocky Mountains, në fund të së cilit shtrije një urtësirë në brigjet e një liçeni të madh dhe that. Ky është vendi që kërkojmë. Gary Pond, një zyrtar i kishës mormone, thotë se këto fjalë ishin shumë domethënse për pasuesit e tij. Kur Brigham Young mbërriti në luginën e madhe përreth liçenit Salt Lake dhe tha këto fjalë, ai deshte të thoshte se ky vend do të bëhej stre për këta njerëz. Thank you.
23 korrik 1970, një gazetë e shtetit Ohio bëri të ditura përfundimet e një studimi të departamentit të drejtësisë lidhur me vrasjet në Universitetin Kent State të Ohios. 4 studentë ishin qelluar për vdekje më 4 maj 1970, pasi garda kombëtare e Ohios hapi zjarr pa parë lajmërim nga një turme të mbledhur për të protestuar kundër luftës së Vietnamit. Raporti i departamentit të drejtësisë arriti në përfundim se antarët e gardës nuk kishin arsye për qelluar mbi studentët gjatë demonstratës. Holokausti. Hapet kampi i ekstraminimit Treblinka. Treblinka 2 ishte një kamp nazist gjerman shfarosës në Poloni e pushtuar gjatë luftës së dytë botërore. Midis korrikut 1942 dhe tetorit 1943, rreth 850.000 njerëz u vranë. Transmetimin tonë drejt për drejt, një mëngjes për gjithë ata të cilët na ndjekin në këto momente në Mëngjes Express, edhe për disa minuta të tjera deri në orën 6:55 minuta të jemi së bashku live për të përmbyllur këto orë informative, të cilat tashmë vijon me rubrikën e cila sjell telefonatat tuaja në 04-234-757, sa të është linja e shqetësimeve që në këto momente do të presë raportime të ndryshme të cilat vijnë për sa i përket problemeve që qytetarët hasin në gjithë territorin e Shqipërisë. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Besi. Po përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Nga telefononi? Po, Lashu. Ju flet. Nga telefononi? Si. Unë të drejtën kur kam shku në ushtri, kam shku me sy. Kur jam thyr nga ushtria, jam thyr kur jam thyr në shtëpi pa sy. Po që pata një fat të madh që çeshti ju dhe nuk jena pa martu me kry familje dhe në këtë gjenje që jam. Por që me të drejtën, Besi, unë si invalid që jam verbu, mi gjallë që më bëjnë invalid ushtri, nuk kom përgjëdese asë nga një, asë nga kryministri, asë nga ministri i mërëtës, ku do të këtë qënaj, për së të dhejtë zbatë qëa që nuk nga përmen, nuk nga zëhenin pari invalide, por ama ne që i me si dhe dur ushtri, o Besi, do të kemi një përgjëdese deshonë të mund, të një sësa ku për një jetë se duke di. Gja telefonon një zotëri? Unë po. Jam Nikoll i flasë nga Lashi. Nga Lashi, po Nikoll. Në qëfar moshe të ka ndodhur kjo Nikoll? Ordo? Në qëfar moshe të ka ndodhur? Nga në moshe 21 vjeç, sa isha fut në vitin e dytë në shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Po qëfar ndodhi? Nodhi që që nodhi më hikën kështu për kujdesin e për pa kujdesin e oficerve, se nuk më besu unë, nuk më shumë ke doktori, ke okolisi e basonë, që ishë në të rikë, edhe të rëdytiro me botë e rikëm bodhës, e kardëm ka morëm nga surë në qytetë ushtarakë, se nuk më besoshin mu. Edhe më dalën në disa ditë pa ashtu nërësin aty, pa shumë më kontrolu kështë qytetë ushtarakë. Po pra në shfar viti ka ndodhë në gjarja? Në janar të pilini e nërë të 65, do më thonë, mush 50 2018, më në besi. E kuptova. Kam shumë vite që jetë i nërshirë dhe nuk kujdesot kush. Unë me shpi pash, kam shpin me shira,
kam probleme ekonomike, kam probleme shëndetësore, nuk e di kush nuk pyet fare, unë nuk e di. Nuk e di. Kujdesin nga Sevilla, nga Ministria e Qytetit, si takojmë në më kujdeso për ne, nuk është pare mi qatë për ne që një asë du, një që një vërbushtare, si bëjnë valitësare. Mirë, të falenderoj shumë Nikol për telefonatën tënde, të uroj gjithë mirat, ndërkohë që në fakt është një ngjarje ndodhur herët, thjesht më se sa përfitohet faktikisht nga çështjet e invaliditetit në këtë rast edhe për shikimin të të verbërve. Zakonisht i japin një shoqërues një pagesë tepër e pa ne pa logjikshme, do doja thoja 10.000 lek, por përfitojnë edhe pjesën tjetër të dihet që nuk mund bëj dot një jetë absolutisht, sidomos duke menduar që është i verbër. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zotë Mister. Yes. Nga telefononi? Kam një vajzë të verbër, 34 vjet. Po. Tashi më zgjojmë edhe këta çoqatës tonë. Një sot ai dut, një sot kështu, një sot ta shi një djetë s'po kuptojmë neve si prinder. Ju po flisni për Sinan Tafajin dhe për ngjarjen që shruet në gazetë? Po, po ta shi neve, ta shi di qeveria të gjë. Po neve si prinder, a mu të lejo qupën unë të më taktoj qeveria një burra, një grua që të më mbaj qupën mua? Po mira, merë ju pagesë për këtë shërbim? Marë, të lutem. Po pra, 100.000 lek më duke të shërë, të vjetra për? Marë, 100.000 lek e kam të vejbër të plot. Po. Ta shi, i e them, i bëjnjët, edhe juve shumë, falenderit shumë, ju televizorit tuaj që shumë i shikoni këtë gjera, që e vlatrin, le të alqoj e rion dhe lija ministri, qupën e ti me dojnë burë ose me dojnë njeri që ta më përdori që ti dojnë shefi. Po ta ketë këtë mendje, se kuptoj më mirë në fakt, po s'ma mirë mendje ta ketë këtë mendje. E kuptoj, normalisht është shumë e vështirë dhe ju keni shumë drejtun e thash që edhe pagesa është anormale, por në rast se nuk janë prindërit, me imagjino çfarë jetese do të bënte në këtë rast vajza juaj nëse nuk do t'ju kishte juve. Më kupton? Nuk e bëhet dërmani, aqë kusht unë jam veti dytë punoj me gruan, më falë, veti dytë punoj me gruan, edhe prapë nuk ka dalit do të, se është edhe nevrike, se pasujesh 33 vjetë. Po pra sepse ka nevojë për shërbim, çfarë është e vërtetë, ka nevojë për shërbim 24 orë. Sepse në Shqipëri nuk janë mundësit për të patur bie fjala një qenë që shoqëron apo për të patur sinjalistika në rrugë apo në shtëpi për të ndihmuar apo të kenë një jetesë ndryshe, që mund të përdorin aplikacione, programacione të cilat janë për të verbërit. Kështu që mungojnë në shumë aspekte shumë gjëra, por që me pak ndoshta edhe pak vullnete ndihmoni dhe vajzën tuaj që pak ndjeqi këtë pjesën e mërzitjes, sepse ka goxha programe të sofistikuara të cilat janë të zbatuara për të verbërit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëserdhë, nga telefononi? Unë telefonoj nga qytetin e Maliaj. Mirëserdhë, zotëri. E ka jam jam emigrant në Greqi. Dhe kam patur një konflikt me vlezërit. Punë të shpije, në rregull, punë ato se ato i gjithë gjukata. Po dua të di një gjë. Unë ndosha jam mësova me një ashtu tjetër. Këtu në Shqipëri lejohet që të priten temët, të presi kushtë dojë temët. Temët, jo, jo, absolutisht. Ashtu. Unë këtu jam dy ditë, e nuk e di në do mbaroj, që po më shenë e vërdavë në për TPLN, dhe aty u ka për dhe im që prisë, që pashki, në shëpi private, shpi përvese. Po? Dhe kishte pëm, referotull. Këto pëm, më di gjoni? Po. Këto pëm, a i preu. Të gjitha. Dhe nuk mu, në unë era nga Greqia, se në morë telefon komëshin, gjitonët, edhe era nga Greqia dhe dha ishte këtu. Ata në vënd që të katë në vaj, këtë doshin, se kjo bërkoj, më doshin mua në qërë se unë kam letër për këto pëm. Unë di që një pëm të shumë një të rritet për të prej pritet për një qarë. Po, e vërtet. Këtu, në unë e di që ligje janë për pëmët janë kudo në botë. Besoj dhe shtë jo një ka këto ligje. Po, përse punojshit e policisë apo ata të bashkisë që vajta jam ankuar, leso kam kërkuar të mjetin gjera ka një kam kërkuar me shkrim, nuk morën asnjë mas. E kuptoj.
Dhe një tjetër. Po. Në bord nuk lejohet tjetëri të përdori automjetin e tjetërit pa letra. Ai mori, se na ka vdek babaj ka 2 vjet, makina e babaj që ishte para shtëpisë parkuar, dhe ai e mori makinën dhe vajti qoj, se makina ishte në gjithë e punë, tjetër gjithë që rinte atje, se ishte e qoj 5 kilometra, në shiti përhekura, që të marrë ka 100 lekë. Nuk është problemi të lekët, është problemi këtu. Policia, si s'ka një gjë, e gjithi makinën, se i raportova, sova unë e pa makinën, a ju thë polisëve, është e imja. është e imja, pa një dokument, duke unë patur gjithë dokumenta, kërë në mërë të babaj, nuk e kuptoj këtë gjë, si mund të një rritë të bëjë, si të bëjë. Dhe a kësa e me tretë, që unë ankohem, a e shpi ishte përdese. Është përdese. Aty nuk ka, me fjallë, në Memalia nuk ka u 24 orë. Si shkanë në më shumë dhe vëndin. Aty kishe një depo ujë. Në kratë, shpi se është me qati, nuk mund të vëzë depo në ujë me qati. Në aty kisha vëndë e afët depo së ujë, kisha vëndë e dushin. U bënë, me fjallë, i preu, i mojë të gjitha, i qoj ku i shpa i edhi, erdi me kamion, në në ti që ka në Greqi, për gjithë me kamion në në ti, dhe nuk u kapë, po u lajtë e ikte. E kuptova, zotë regjisë, si juve, e kuptova që ju denonconi këtë rast edhe organet e shtetit. Ajo çfarë duhet bërë, juve e thatë vetë që në fillim të telefonatës, që duhet të nisë një gjyq, një proces gjyqësor, nëse vëlla juaj ka marrë në këtë rast, ka titërsuar në edhe rast i shëmpjes, pronën pra të familjes tuaj, të gjithë vëllezërve dhe motrave çfarë mund të jeni. Pas vdekjes së babait dhe të mamas, pra normalisht automatikisht shkon drejt tyre personave të tjerë. Këto normalisht bëhen ndarje me gjyq, nëse juve doni t'i falni, i falni, nëse nuk doni t'i falni, nuk i falni, ose vetëm nëse vëllai juaj ka një testament që ja ka lënë jati e ka falur pronën pra vetëm atij. Gjithsesi, janë çështje që shikoni me gjyq, për sa i përket pjesës tjetër, duhet kuptoni që shteti nuk ka filluar të ndërhyjë deri te çështja e pemëve të shtëpisë. Shikoni të zgjidhni problemin tuaj që në këtë rast është marrja e një prone. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Po, mirë se erdhe. Ka telefononi? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, nga Hasi. Nga Hasi, po. Kemi një shqetësim qytetar këtu po? Në Krum. Këtu deshte me kemi një shqetësim se këtu çdo dasëm, çdo fejes që bëhet, bëhet 197 më vla. Qitet armë pa kriter, nuk funksionon në rendi as policia, as për gja. Gruna në qytet bëhet fjallë? Brenda në qytet, zotri? Brenda në qytet, po? Për lokale dasma në bërë shumë. Qitet pa kriterisht, ne jemi të shumë të jemi obasin 97 në këto. Nuk është puna, unë me binje jam socialist, jam i majtë, po. Ne kemi për me naky 97 në më mirë. E kuptova. Funksionon në rene, atë qëtësia farë. Këto. E kuptova. Mi më të falenderoj shumë për këtë sinjalizim që juve na keni dhënë. Faktikisht për armët të shfolur shumë me dini që ka vendosur dhe ligje, me sa duket nuk ka asnjë lloj funksionimi të shtetit ligjor në këtë qytet. Gjithsesi, një thirrje pra, drejt për drejtë policisë së vendit, drejtorit të përgjithshëm, pashtu ministrit, pra shi çfarë ndodh. Përdorimi i armëve në dasma kthehet në një rrezik dhe frikë tek banorët, dhe faktikisht me shumë të drejtë. Një ngjarje që faktikisht duhet mbetet në vëmendje, sidomos në këtë kohë, sepse vërtet her pas here ne dëgjojmë të shtëna edhe në Tiranë, por që nuk e kalim ta kuptojmë nëse është një shtën apo është një fshek zjarr. Shpesh herë njerëzit ta mendojnë, por këtu mbeten çështjet e policisë. Do të shikojmë të mirpresim të tjera telefonata në 04-2-3-4-7-5-7-7 edhe 10 minuta që kemi në vazhdim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Po mirë se erdhe. Kë telefonon? Po, nga Patosi. Nga Patosi, po zëtëri? Po. Të drope i gjithja. Po. Dhe... Përra një ankes para disa ditësh. Edhe mora një kumë reagim këto nga bashkia. Një blokim kujestari edhe... Po? Me do kështu të një. Kuptohet si reagohet. Dhe të do të gjerë kokën të flasën për gjithësi që... Po e shikoj që po vjen dita e ejnëte për qytetarët në parlament të vëmë ligjit tonë, e bet presion, jo kretarë, shoqatave, jo kanë vjedhë, jo të kanë vjedhë. Po se sot e kujtoj e gjedhje e gjithë të dëzhu ka vjedhë, e ka lejë ligjin,
jem me transparent, se duhet pasaj në qojë e bërë analizuje ku të duash. Se është personë, e këpëton? Nuk ka standart e si minister për folja shu që ky ka vjetër në vërë në gjyqë. Personë, nuk është shu shumë në anormale kja. E për e dyta, flasin e më të në skotë e bërë. Flasin e më fëmëna se unë, që fa ka ashtu fëmëna? Nuk ka mundësi, nuk ka të standart fëmëna e që ashtu shi në këshune. A bëzdojnë, e bile është dokurizin tuaj, gjithë shqiptarëve, që si janë invalid, paguajnë për ne, me sepse fitojnë dikush tjerë dhe të tjerë fshorës. E kuptova. Pra pagojnë pobullë shqiptarë për ne. Mirë zotri, unë të falenderoj për këtë denoncim, po themi në një mënyrë apo tjetër që ju keni bërë, përsa i përket dy çështjeve të frikshme do të thoja. E para kalimin e ligjit të ri, që sipas ministrit faktikisht, unë nuk kërse kam hyrë analizës në brëndësitë të këtij ligji, mendohet që do të rris në cilësi edhe në mirëqenie këtë skem, por nga ana tjetër është një çështje që siç e keni parë në titull gazetave, po bën bujën zakonisht shumë të madhe për kryetarin e PAK-s, pra pas personave aftësi kufizuar që mendohet se ka përvetësuar fonde duke përfituar pra nga pozicioni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, nga telefononi? Mirëmëngjes. Flas nga Durrësi. Nga Durrësi, po. Jam një qytetar i Durrësit. Po. Dhe kemi shqetësime të mëdha me hipotekën e Durrësit. Kërkojmë të ndjejmë certifikata me dokumentat tona që i kemi origjinale. Dhe hipoteka herë thot që s'keni këtë dokument, mungon ky dokument. Në momentin që shkohet atje, firmos dhe dorëzon dokumenta, ato humbin dokumenta, gjithë punonjësit e hipotekës. Me sa kuptojmë ne se ka dhe njerëz të tjerë që janë të shqetësuar për këtë gjë. Po. Humbin dokumentat dhe kanë një metodë, domethënë vonojnë dhe nuk na japin dokumentat. Si do të zgjidhim ne? Domethënë un jam gati të shkoj tek emisioni juaj alarm. Po, faktikisht duhet ndihmë në një mënyrë atill, investigativ. Kam dokumentat. Po. Ai aty është shteti. Shteti nuk i përgjigjet në mënyrë korrekte dhe mos them në pjesën tjetër që i mban dokumentin. Pse duhet të mbaj dokumentin tim? Ai është shteti dhe nuk përgjigjet mua për atë, do më shërbej mua. Konform rregullave të ligjit. Fundja paguan një hale me taksa kur shkon aty. Po, tash ti. Unë kërkoj nga juve që në një gazetar që merret me këto punë, nuk e di, të vi dhe të shofi konkretisht nga afër. Gjithashtu thash dhe njerë, jam bërë gati që shkoj këtë emisioni. Po, pa tjetër, mund të apëni denoncimin edhe në alarm, nuk është asnjë problem. Nuk kanë më nerva, nuk kanë më... Zdo njeri ka problematikat e veta, një doktor, për shumë një familje, ka dhe këte. Pse atje, pse ma mungon? Ato punojnë zë hipotekës, për mendimin ton, janë të gjithë të korruptuar. Dhe lujnë lojën e njëni tjetër, e pasa. Jo po qketi, jo po pati dokumenta, jo po, nuk u kanë humbur dokumentat. Një ditë tjetër thotë që kanë humbur, duhet kjo. Unë kam vëlla dokumenti kryesor nga Komisioni i Krimit Pronave. Kemi dokumentat që i ka lanë baba, që në kohën e tur e Zogut, që i ka ble me Napoleona Flori. Kush është ai që të marrë dokument ato, po këtu kene ka ndodhur shumë gjëra. Ja, që ka ndodhur shumë gjëra që juve ndoshta nuk e dini, mund të kenë përvërcuar prona të cilat nuk dihen edhe. Jo. Hapin këto lloj problemesh, më kupton? Jo, pra, atë është shteti të ndërhyj, ministri të ndërhyj, të bëj punën e vet. Sa mirë do ishte? Ti hiqe që ti zëjmen, që zëjmen tjerët. Që ai që do vit punoj, të bëj punën, të marrë rrogën, edhe të hiqësh shtëpinë vetin e rrugë dhe neve gjithashtu. E kuptoj, keni shumë të drejtë. Faleminderit. Unë të ftoj të kontaktosh me programin Alarm, sepse normalisht ka një rrugë investigimi të gjatë për të shkuar deri te hipoteka për zbuluar rastet të cilat juve i keni përmendur. Ndërkohë që do të presim telefonat e fundit në 5 minuta në vazhdim të dëgjojmë shqetësimet të cilat do t'i raportojnë edhe këtë mëngjes të sotëm. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Mirëmëngjes. Me vjen veti. Mirë se erdhe. Nga telefonon? Fogradeci. Fogradeci. Sekretari i shoqërisë së Dr. Fogradeci. Po. Vjen në emisionin tuaj. Po nuk po bëhet me të fatrikur se kushe kështë sjedhë dhe një intervjistë. Marë një të verëbër, një alabat, një salë në pyrës, që si nani e më që nga fshatrat e lushjes, që lypë të derëbër derë, që vide të përkazdalë të fshatrave. Mirë, pa ofenduar, unë them, ju të shkone direkt në diskutim, qërë problemi ka ndodhur? Po. Problemi e kam kështu që ndjeja ju holdi balë të ndaj Sinanit. Në që kuptim holdi balë? Në balë jo këtu, i paske që një me plot gojë një salë në pyrës i ministrit të punë qeshe sociale, një vegele e rion velisë, që edhe në këtë projekt ligjit, paska
asistuar si ekspert. Po i vetmi njeri pra të këtëri nuk mund jetë ekspert, po a ju mund jetë anadolak me plotë gojë, e para. E dyta, ministri punë, qështje sociale, mos meret me i të verbë dhe i verbi sa do të vjen, nuk u vjen sa e rion velia bashkë me fondacionit Adrina si që i ka zëndës ministrën e natje bardylke kështërën. Dhe ndërvjet vetë vetës, ka një grup e Lior Veliu një banda i dutësh që qeveria në asë të parën të meret me problemet më serioze për të këtë kategorinë dajtë të partësit komplet dajtë të tërë qytetarëve. Të parën të mbërthej korupcion ndërvjet drejtësisë, të dytë ndërvjet shëndetësisë, dhe pastaj mbetet problemi verberisë apo kategorisë të partësit. Mirë, atëherë të falenderoj, të përshëndes, të uroj ditë të mbarë edhe për opinionin që juve thatë, meqense përfaqësoni të verbrit e progradecit në këtë rast, me numërisht mendimet mund të jenë dikush pro, dikush kundra për gjitha çështjet, sipas edhe interesave të jak shpeshherë flasin në përgjithësi, jemi të ndikuar nga këto aspekte, nuk flasin në të mirën tërsi, po flasin për interesave të jak, por nuk e di sepse nuk dua t'i cilësoj për shkak se do të ishte një paragjykim nëse do të mendonim se dikush e bën për të mbrojtur dikë tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ok, kemi një rënë të linjës, do të mirëpresim telefonatën e fundit për këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express. 04-24-75-77 është numërin e telefonit fiksi, mirëpresim telefonatat për të dëgjuar pikërisht se çfarë do të raportoni edhe këtë mëngjes. Nëpërmjet numrit tonë të telefonit, ndërkohë që mundet të shfrytëzoni valësi të radios në 96.7 MHz por edhe televizionit në gjithë mënyrat e transmetimit të tij për të ngritur pra shqetësimet tuaja dhe problemi juaj të bëhet publik. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Po mirë se erdhët, përshëndetje. Si është koha nga Tirana, se këni nga turizmi jo është vetëm shi, nga mbyti shiu. Nga telefononi juve? Ne telefonojmë nga Golemi. Nga Golemi, po. Ne kemi një problem shumë të madh këtu sepse Zoti Sazan Guri nuk na vjen na kapi këta qenë që po na hajnë fëmijët këtu. Jemi me pushime këtu në Golem. Dhe është shumë problem. Janë lëshu qenë gjitha ne dhe është shumë problem. Duhet lajmëroni që ata ambientalistët që të vinë të shikojnë në vënd gjëni dhe situatën këtu. Kanë angur fmit dhe është shumë problem e fjallë këtu në qenër në Golemit. E kuptova, do më dhe kanë dollur që vërtet janë kafshuar fmi nga... Po, është kafshuar një fmi një grua. Kur, në të ku kanë dollur në gjarja? Pardje kanë dollur të i fmi dhe dje kanë dollur të i grua. E kuptova, ka bëhet fjalë për shumë për kope në këtë rast apo? Po, sigurisht për kope qensh, jo për një, për dy, po për kope qensh. Juve jeni banor të Golemit apo? Ne jemi, kemi ardhur për turizëm. Për turizëm. Dalim me Shkopin në dorë se natyrën qen. Nuk mund të dalish dot, si në dark, si në si në drek, nuk mund të dalish dot vetëm nga kopeja e qendrës. Ne konsulto me qytetarët. Dhe edhe këtu kontaktosh me këta zotrit që kanë jo plazhet edhe jo këto, me fjalë që dalin edhe këta shkretët duke qelluar me gur. Në përshazlone duke ne të qenë. Do më thënë, sinjali jonë është i hapër, unë e kam thënë për gjithë, jam shumë i hapër, si po unë si programi, si gazetarët, gjithë me rallë që të ndjekin të çështje me kënaqësi dhe ta bëjmë publike. Gjithsesi, unë mendoj që do të doja dikush që ndoshta do të flasë dhe na tregoj për situatën, le të lërë një numër kontakti, meqense jeni telefonata fundit, dhe unë do t'ia ofroj gazetarëve të sociales, të cilët ndoshta në ditën e sotme mund të ngrenë dhe mund të realizojnë një kronikë për sa i përket shqetësimit, se çfarë ndodh pikërisht në plazh. Gjithsesi, meqense ka të bëjë drejt për drejtë me prishjen e turizmit, unë them që ne të njoftojmë edhe agjencinë kombëtare të turizmit, për e cila merret me pjesën, le të themi, estetike të gjërave, le të t'i njoftojmë dhe të gjejë një zgjidhje të shpejtë për sa i përket kësaj situate që pra ndodh pikërisht në Golem, duke marrë parasysh numrin e madh pushuesve që shkojnë në këtë zonë. Faleminderit shumë zotëri, ishte kënaqësi që ju kishim edhe si telefonat të fundit për shqetësimin që keni ngritur, pas fakt do t'jeni me evon, ne jemi në fund të kësaj ore të parë. Ora 7 deri në orën 9 do të ketë diskutime të tjera këtu në studio, ju ftoj të jeni pjesë e programit në vazhdim.
Mirëmëngjesi pas hapësirës informative me kolegun tim Besmir Metani, ne jemi në pjesën e dytë të hapësirës intervistave. Sot kam vendosur ta çel këtë mëngjes me një mik dhe me një nga drejtorët e që drejton një nga gazetat, do të thosha më sociale, edhe që po ecë goxha mirë në treg, don për këtë doja që ta falenderoja sepse është një gazetë që gjen veten një pjesë mirë e komunitetit, kuptohet. Në përgjithësi gazetat janë politizuar shumë, merren në përgjithësi me batuta, çfarë tha njëri, çfarë tha tjetri. Kurse Ëngjullusa ai ka gjetur një rrugë tjetër, tjetë më afër komunitetit, tjetë afër, më afër publikut. Dhe unë prandaj ftova sepse edhe emisioni Mëngjes Express, që përgatisun dhe Besi, është një emision që është më afër interesave të komunitetit. Prandaj mendova pse jo. Ëngjëll, ja ku jemi këtu. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Ne dëgjova që në mëngjes edhe duke ardhur, po dëgjoj që i njëjti problematik që ne kishim sot në gazet, pothuajse identik, ishte edhe problemet që qytetarët shfaqin. Po, te linja e shqetësimeve që mbulohet nga linja e shqetësimeve dhe me të vërtet është një diçka e jashtëzakonshme që të çohesh në mëngjes dhe të mundohesh në maksimumin e mundshëm të japësh një lloj zgjidhje halleve të njerëzve, të atyre njerëzve që ndoshta si gazetën gjumin natën, apo që nuk kanë as ushqim në mëngjes për fëmijët dhe për. Po e ke gjetur Chelsin. Komplimente, sepse me kalimin e kohës edhe njerëzit e kanë kuptuar që politika nuk është në zgjidh shumë, domethënë në sensin që kur lexon ato editorialet apo fashafemet të themi, absolutisht njerëzit janë lodhur. Në mënyrën se si serviren. Për shembull, ja, unë sot po ta bër një batutë, vet gazetari kolegu im Besi e pati të vështirë, pra, Besmir Metani për ta lexuar dhe titullin kryesor, sepse një nga gazetat politike, gazetë Djath, gazetë Rilindja e Partisë Demokratike, Rilindja Demokratike e hap me një batutë të kryeministrit, ja ku është dhe paraqitet. Lutem regjia, Fatjon. Pra ulërima dhe sharri kërcënime ndaj kryebashkiakut të Fierit. Unë do ta lexoj sepse në fakt batuta tingëllon në fond. Unë do ta shoh në dy plane se ti ëngjël e Republikut pak a shumë e di vërtetësinë time edhe në qendrimet e mia. Për shembull në thelbin e mesazhit që ka dashur të paraqes kryeministri mua më pëlqen. A e tha publikisht për herë të parë marr mbrojtje kryeministri. Sepse vjen një moment, ëngjël, kur të vjen këtu pushteti lokal ndonjëherë ka superuar edhe pushtetin qendror. Pushteti qendror. Edhe vjen një moment, a shti edhe unë tisha për shkakun në rolin e zotit Rama, do t'i thosha, "Ore zoti Zeqo, domethënë tani ti je kryetar bashkia apo je beu i muzeqes, domethënë që ta kuptojmë çik këto punë, se nuk po ndahen këto kufin. E ke parasysh ti ëngjë? Si qesh ëngjë? Po ka çik vërtetë. Edhe tani ai ja ka thënë në të gjitha mënyra, i thot kështu, ja çon me shkres, po jo se ai thot unë jam beu, thot. Vjen keq, thot, po, unë jam beu. Atëra i thot, dëgjoti, zoti, qa i ka thënë? Ua, i ka thënë kur? E për ku mbushet në njëherë kupa, zoti kryeministër t'lum goja. Unë e përshëndes publikisht. Dakor, dhe sepse vjen në një moment që ndo njëherë duhet të dalësh del ndo njëherë dhe nga limitet e zotrimit të vetës, sepse nuk arrin do të gjesh zgjidhjen. Atëra çfarë bën? Tani, edhe mund mos ishte thënë. Po kur derdhet kupa ndonjëherë të del në fakt. Absolutisht që problematika është e jashtëzakonshme, qoftë pushtetin lokal, qoftë atë qendror. Edhe se bëhet fjalë për një urë për interesin publik, nuk është se po e bën urën për konkurrenca është shumë e rastë midis të zgjedhur dhe lokal. Tani a do jo e di pse them këtë që ti jemi të vërtetë. E ke parasysh? Se tani ti vërtet mund ta përdorosh këtë batutë. Në rregull sa e merr në kontekstin që e ka prishur etikën. Po pse e ka prishur etikën kryeministri? Sepse ura, sa vite ka që s'është bërë, sa vite ka që është mbajtur kur premtim, atëre vjen një moment edhe... Realisht, Eva, unë e kuptoj dhe mirë kuptoj shqetësimin tuaj që duhet një dorë e hekurt për të vendosur gjërat në vend. Ja të pim dhe një glëng me ujë. Por kam qeshë që më gjësë me këtë batut kryeministrit si qeri. Por nuk duhet aman nga ana tjetër që gjërat të zgjidhe me vetë gjyqësi. Në qoftë se ligji i ka të përcaktuar se një nën punë si administratës apo një zgjedhur lokal, qoftë edhe kryetar bashkie, nuk realizon objektivat dhe detyrat, kreu i qeverisë ka të drejtë ta shkarkojë më njëherë. Atëherë, ndoshta do ishte më mirë ti respekto ligjin, shkarkoje dhe bëj shembull për të gjithë, për të dhënë edhe një lloj etike dhe edukate ndaj qytetarëve që ne në Europë ne duam të ecim me edukatë dhe me etikë, sepse mendoj që po ta kishe bërë një gjë të tillë Merkeli,
kundërkombëtarit të Bashkisë së Berlinit, besoj që nuk do ndodhte kështu. Tani, ata janë timoni i BE-s, Bashkimit Evropian. Jemi shumë larg, sigurisht. Gjithsesi, problemet përsëri i gjithë ky debat dhe kjo bisedë që ne bëm ose ky bashkëbisedim ka të bëjë pikërisht me problemet sociale. Atë që ne diskutojmë. Sepse këtu në thelb bëhet, shikoj, diskutimi në thelb është për një problem social, problem i komunitetit. Por mënyra se si ka degeneruar, domethënë normale, un jam dakord deri në atë që mund të respektohet një çik gjuha e tij. Po vjen një moment që njeriu del, pastaj se si e përdor media etj., pastaj kjo është problemi juaj. Është juaj, ja, sepse tani shikoj, politika është edhe një çik shfrytëzim. Por gjithsesi mendoj që përdorim. Këto lloj lajmesh janë deri diku që më të këndshme në krahasim me një kronikë të zezë kur gazetat apo televizionet fatkeqësisht të dyja palët hapen me ngjarje trunditëse, me vrasje, me fatkeqësi. Siç e thamë edhe parë, është ndoshta më mirë që problemet sociale të jenë primare, pasi njerëzit sot janë goxha të trunditur, kanë goxha problematik. Njerëzit e dinë që u takon një drejtë, por askush nuk ua jep ose ua përbuz ose ua përfiton. Ne kemi një rast konkret sot me të cilë kemi hapur dhe titullin e madh të gazetës, që është e papranueshme që të shkurtosh punëtorët nga puna dhe paratë e punëtorëve t'i marrin drejtuesit. Po. Kjo ka kohë dhe dërvite që ka ndodhur dhe asnjë përgjegjësi, asnjë hetim nga ana e organeve të cilët kanë për detyrë dhe mision që të vënë para përgjegjësisë të gjithë shkelësit dhe abuzuesit të ligjit. Nga ana tjetër duhet thoshe që respektimi i ligjit është primar. E di çfarë ndodh në institucione shtetërore. Ka 4 vjet që kanë shmiratuar një ligj nga parlamenti dhe institucionet poshtë varëse të tij nuk e zbatojnë. Nuk e zbatojnë ose s'duan, por nuk dinë si mundet të vesh ti në Europë ku ti nuk respekton ligjet e parlamentit tënd. Pa le të respektosh nëse ligjet e parlamentit evropian. Në rastin konkret, Instituti i Sigurimit Shoqërore ose për Institutin e Sigurimit Shoqëror ka dalë një ligj, kombinatorët në Shqipëri duhet dalin në moshën 60 vjeç në pension. Ka 4 vjet. Instituti i Sigurimit Shoqëror kthen përgjigje, nuk e njoh këtë ligj se nuk e kanë parë. Si mos e ke parë këtë 4 vjet që ka dalë, është botuar dhe inflatore zyrtare dhe në fund është shkruar hyr në fuqi me hyrjen me botimin inflatore zyrtare. Ka hyr para 4 vitesh dhe ti sot e kësaj dite, pas 4 vitesh, pasi ti janë bërë 500 ankesa, kërkesa, procese, dhe më thuaj që unë nuk e di. Po kujt ja kërkon? Do të thotë që i paf në një administratë shtetërore. Dhe çfarë do bëjnë? Do t'i japin paratë këtyre njerëzve që ja kanë mbajtur? Sepse nga 60 vjeç që ka qenë ligji për pensionet para 4 vjeç, para 4 vitesh, para një muajsh doli ligjëri që do të dalin 55 vjeç. Ata s'po dalin 60. Ti nxorr dhe një 55-2. Ja ky është mos përputhje, mos koordinimi. Apo akoma dhe më keq, kur gjykata kushtetuese që është organi më suprem ty të miraton akte ligjore të cilat rrëzojnë aktet e tjera normative të qeverisë dhe ti ende dhe sot e kësaj dite nuk zbaton vendimet e gjykatës kushtetuese. Qeveritë ja lën topin njëra tjetrës kur janë në opozitë. Tregojnë shumë dashamirëse, shumë populiste dhe kur dinë pushteti harrojnë të gjitha premtimet. Raste më konkrete është edhe akti normativ i ushtarakëve. E ka rrëzuar gjykata kushtetuese, asnjë qeveri se merr përsipër të zbatoj vendimin të cilin apo ligjin të cilin ka nxjerr parlamenti shqiptar. Më tepër u zgjatëm tek problemet sociale dhe ligjshmëria. Pse këto të dyja duhet të jenë në bashkullëtare të aktivitetet të përdiqme të shëqërisë o njërzore. Sepse një ligjë ka blerë kur zbatohet dhe një ligjë kur nuk zbatohet është akoma mirënd për qytetarët dhe për shtetasit shqiptarë. Unë dhe në fillim të thashtë të komplimentoj sinqerisht sepse nuk është mendimi im në këtë rast, por është mendimi i shumë, përgjithësi i zërave të komunitetit, që gazeta Telegraf është këtë një gazetë shumë populore, sinqerisht. Sepse është zëri i popullit. Ekziston një gazetë e tillë, por më tepër se zëri popullit vjen si zëri politikës. Kurse kjo është një gazetë që më tepër vjen zëri popullit. Të gjitha ato shqetësimet që ti i di, ka përshtypjen duhet të kesh një ekip që mbledh të gjitha shqetësimet, kërkesat, edhe ti i trajton dhe i vlerëson në bazë edhe të problematikave. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme, domethënë që gazeta të jetë shumë e ndjeshme edhe shumë e dobishme në fund të fundit. Duhet të shkëputemi këtyre e ke parasysh të batutave që shpesh shkëmbehen edhe që trajtohen si ngjarje.
Në duhet shkëputur nga kjo lloj gazetarie, që batutat e politikanëve i trajtojnë si ngjarje. Ne kam që politika i lodh njerëzit. Pikërisht. Ne pamë kampionatin botëror dhe kur mbaron një fushatë elektorale ti më shqyr që mbaroi. Mbaroi kampionati botëror thënë sa keq që mbaroi. Pikërisht, ja. Kjo është. Prandaj ai ishte më afër njerëzve, ishte më afër shtresave. Un para pak minutash ju tregova një mos respektim të ligjit, meqense ju e jeni edhe dashamirë se gjermanisë, domethënë ne që kemi parë gjatë gjithë periudhës. Është model se për gjithë Europën. Prandaj të gjitha shembujt unë kam marrë me Gjermaninë, se di që kam një gjermane të padiskutueshme për varg. Dhe kur tham simpatizante. Simpatizante. Se unë jam shqiptare 100%. Absolutisht. Edhe ditë të fortën që gazetarët e Shqipërisë, Albanias, i kishin gatuar si shqiptarët e Gjermanisë, i kishin marrë si gjerman, Alemania. Shqipësisë çfarë përqasje. Ne duhet të shkojmë në fakt drejt atij modeli. Në fakt modeli gjermanes, si modeli më i mirë sot për sot. Ke vërejnë edhe duam modelet e mesdheut, Ballkanit, çkem te lindja. Gjithmonë me krah. Duam ose çik liberalizëm ose tembelizëm. Si shpjegohet? Ndërsa gjermanët kanë atë që diku na infrashë thoshte pun pun atë ditë, ata e kanë në mëshiruar në mënyrën më maksimale gjermanët. Na imit për shembull, vargjet ja dim, por nuk ja kthem asnjëherë në konkretizim. Sepse ne themi mbas na imit të kësaj të proverbit të punës, ishte edhe një proverb tjetër ku thuaj ishte Petronini Luarasit që thoshte edhe 99 herë të bion përsëri do çojmë në këmbë. Ne po ramje nuk çojmë, ne arrim atje. E kupto, pikër. Ti sot e ke hapur gazetën me një titull të madh. Gjithmonë gazetat kanë një titull të madh, e ke bërë dhe me gërma të zeza. Mafia e naftës zhduk 45 milion dollar. Skandali në Alpetrol shkurton 1024 punonjës, ndërkohë që paratë e tyre tërhiqen nga bankomatët nga banda kriminale pushtetarëve. Urdhërusi i skemës së grabitjes, marrëveshjet e fsheta dhe heshtja e drejtësisë. Nëse Europa çfarë ka ndodhur, si është kjo çështje? Dhe që historikisht ndërruara Eva, nafta është parë si një vend ose më saktë industria e naftës në Shqipëri, një vend ku vetëm mund të milet pasuria kontar. Burimi vjen nga direkt nga drejtoria e përgjithshme e Ishal Petrolit, punonjës drejtues që kanë punuar. Madje janë edhe me foto si dhe me emër, kemar... me foto dhe me emër dhe specialistë mirëfillt. Problemi është që historikisht nuk ka politik pa ekonomi dhe ekonomi pa politik. Sado që neve munduam që të themi që na lodhi politika. Sa herë që ka kishte fushata elektorale, mundoheshin të punësoheshin ata sezonalet dhe shumica tyre futeshin në naftë, pikërisht në Alpetrol. Duke u futur në Alpetrol, sa mbaronte fushata, ata fillonin i hiqnin, që i largonin nga puna kjo dije, por që të figuronin në bordoro, edhe mbasi ishin hequr dhe paratë e tyre në një pjesë e mirë të kësaj periudhe të përvetësoheshin dhe shifra të cilave arriti deri në 45 milion dollar, ky është një skandal. Asnjë lloj hetimi, asnjë lloj gazeta Telegraf, lutem Fation për ta parë edhe të shikuesit që na ndjekin në këtë moment. Ja ku është faqja qendrore e gazetës Telegraf edhe artikulli kryesor i saj, mafia e naftës. Asnjë lloj fillimi. Po jemi duke folur prapër këtë artikull. Të një procesi penal. Dhe është e papafalshme dhe patolerueshme. Madje edhe dje kishim një tjetër skandal ku ishin grabitur 315 hektar tokë që kishte qenë në det. Tani flitet për grabitje, po kush i tregon këto fakte? Aty brenda ka faksimile, vetë organet e hetimit, kontrolli i shtetit, kontrolli i brendshëm i auditit të ministrive përkatëse, mund të vejë të marrë listat e bordorove, sa punojnës ka pasur, kur janë punësuar, si pas sezoneve të fushatave, sa kohë kanë ndënjur, dhe ku janë bërë listë pagesët. Pse janë bërë listë pagesët, edhe më vonë pasi ka dalë urdhri verbal për këta për të larguar në punë. Nëse janë tërhequr paratë, kush i ka tërhequr? A figuron firma ime që unë kam tërhequr paratë? Nëse në emrin në, me firmën time është firmosur dikë, ka firmosur dikush tjetër, normale që nuk i ka marrë unë ato paratë. Në fakt që bëjmë veprime të tilla, se vjen një veprim i tillë, vjen një moment dhe zbulohet. Këta njerëz që i bin me ka gjak ftohtësi, më ka mendoj për shkakun që ky është problemi që ju thashë që diep shumë duke pasur. Vërteta del sheshit. Pikërisht për të bënë një lidhje duke pasur një rast tjetër skandaloz që erdhi nga Fieri, ku i u grabitën 315 hektar tokë në det, ka qenë tokë në det, u zhvendos deti pastare Skënetës dhe doli dikush i vuri u bë pronar. Dhe u bë pronar dhe pa vendim? U pyetën tre dëshmitar
të cilët ishin të datindjes 1950, të cilët vërtetonin se tokën ja kishte rrëmbyer shtetin në 1945. Do më në rast më skandal. Po si, me Gojdhana apo me... Gojdhan, a, me Gojdhana. Do më thënë, ja kishin unë datindja 50, a vërtetoj që e kam parë dhe e di që tokën e filanit e kanë virë, e ka grabitur shtetit 25. Kujtë përri, këta të treku e bëndë të deklarat? Qështja ka filluar në prokurori. Jo, po ku e bën këta deklaratën? Deklaratën këta kanë bërë para komisionit kthimit pronave, se kshu ka qenë në rregull. Ata zotëri i thonë edhe këta, ne po deklaruam. Ata. Po me bukra tjetër që prokuroria denoncimin e bën policia e shtetit me ndërvite, ndërhyn në agjenci e kthimit pronave dhe prokuroria thotë ke të drejtë, është vjedhur, por e ka parashkruar ligji. E ka falur dhe nuk kemi çaj bëjmë. Ure ti mos e dënon këtë, meqense ty të paska parashkruar atë grabitjen e falsifikimit. Po tokën ti kthehet shtetit, më dhe jo ta ti e fal këtë i lë të tokën shtetit 350 hektare. Kuptuar çfarë skandali do? Ja ky është drejtësia. Ua, gjë. Gjë ka të bëhet fjalë për miliona dhe miliona euro në vlera kolosale. Angjë, ke marr përsi për një punë të vështirë, se ti e di që për shembull në momentin kur ti nxjerr një artikull, janë shumë të pakënaqur pas. Problemi është që gjithkush duhet pra, të gazetaria kuptoj. Bëhet gazetari e mirë fillt e vërtetë është gazetari që shkon lani deri nuk është qëllim, ky nuk është qëllim në vetvete. Domethënë që duhet denigruar X apo Y person. Ky është një investigim për të cilin kërkohet mbështetja e shtetit e organeve specializuara për të vendosur në vend drejtësia. Mm-hmm. Dhe deri këtu ku nuk ka probleme të tilla që të kesh as probleme dhe as allizhverishe, askush nuk guxon dhe nuk shkon në mend që të paragjykoj gazetën, stafin apo bordin e gazetës. Sepse ti i referon gjithmonë fakteve të dokumentuara. Kalojmë tek një tjetër ngjarje. Ngjarja dike interesante. Për shembull, është një foto që paraqitet në këtë moment, lutem fation. Gati fadromat për ndërtimet afër rrugëve. Është një vendim i ku është shkrepur kjo foto, për çën të sa? Kjo foto ka qenë e arkivuar e para disa viteve, diku në afër zonës së Tiranës, në periferi, domethënë në dalë, ku kanë qenë objekte dhe ndërtime dhe karburante në periferi. Jo, kjo nuk ka lidhje ky rast konkret. Kjo foto është ilustruese. Pasi do ndodhi kështu. Pasi dje është qeveria ka miratuar ligjin që të gjitha ndërtimet karburante, pikat e karburantëve, organet e objektet e shërbimit, lokale, restorante që do jenë më afër se 10 metra nga rruga kryesore do të prishin. Do të prishin. Do të lirohet 10 metra në të gjithë Shqipërinë, në të gjitha rrugët kryesore dhe në rrugët dytësore. Madje ka dalë një vendim tjetër shtesë dje që karburantët do jenë çdo 15 km larg njëri tjetrit. Po, normale. Madje kanë zgjerë dhe detyrimet se çfarë detyrohen këto pika dhe këto shërbime që të kenë në mënyrë që mos rrezikojnë jetën e qytetarëve, shtetësve, drejtuesve të automjeteve, të autobusave, furgoneve dhe me radhë. Kur është miratuar kjo? Dje në darkë. Dje në darkë. Mhm. Kështu që është shumë interesant, ndoshta mund të jetë me pak kosto dhe i dhimbshëm për ata të cilët nga padia mund të kenë ndërtuar në anë të rrugës. Mm-hmm. Por që është një domosdoshmëri sepse ne jemi koshin dhe kemi parë në kudo në botë. Patjetër. Ka një distancë të konsiderueshme nga. Pra, një lajm i mirë që pas ka edhe një kosto. Një kosto për ata të cilët e kanë ndërmarrë një veprim, po duhet i mendoni në fakt edhe pasojat se vjen një ditë, oh, lutem tani që ti jemi normal një çik edhe në veprimet që bën. Pra do të ketë prapë shkatrime. Po që duan janë. Është e keqe domosdoshme. Është një e keqe e domosdoshme. Pra do të prishin të gjitha ndërtesat dhe lokale, për gjithë ata që më ndjekin në këto momente, që janë më afër se 10 metra nga kufiri rrugor. Karburantet jo më afër se 15 km. Pra është miratuar ky ligj për objektet, rrugët interurbane, urbane, kryesore dhe dytësore. Shumë mirë, bravo, duhet një ligj i tillë. Ka ardhur momenti dhe nuk mund të tolerojmë. Tani dikush do sepse kjo ka dhe një të keqe. A do bëjmë shtet normal? Tjetër, Eva, që ne kemi bërë, sa bret një rrugë e re, fillojmë e zaptojmë. Pikërisht. Ke parasysh rrugën. Sa të marrë, po edhe kjo e karburanteve është Elbasanin tani që po bëhet. Çuditë të huaj të ëngjël ku vin, çuditë të çojnë këto karburante kështu. Vjen makinë. A thua se mbush me 200 gram nuk apo me gjysë kilogrami që çdo 5 kilometra. Pastaj pse kanë, se shikoj, duhet ta kapin çikë të pse u bëgjë gjithë kjo tolerancë e madhe? Edhe në fund fare ja ku dalim të kozët. Po të ishim bërë gjërat me rregull që në fillim. Sepse ka fitim, se duket. Ha? Ka shumë fitim. Fitojnë gjithë?
Çmimi është. Fitojnë vetëm ato, nuk fitojnë vetëm ata të biznesit që kanë karburant lokal. Çmimi është i kripur. Fitojnë të gjithë. Ata që kontrollojnë fitojnë, ata që japin lejet fitojnë, ata që duhet bëjnë kolaudime dhe pajisje fitojnë, duke fituar të gjithë janë komoda. Kush e vuan? E vuajmë ata që thamë ne, qytetarët e shkretë. E vuajmë ne qytetarët sigurisht. Se tash të gjithë beqarin janë ata kanë fituar. Ai e leu rrotën, e kuptoj ti. Edhe ky karburantin fitimin e kanë gjatë tash ti thon. I thot shteti të lash bërë qef, tani është momenti të bëjmë sa rregulla. Shpresoj të mos jetë kjo ndonjë mas shtënguese, ha? Për ti trembur akoma. Sepse të ndodhe edhe. Do si bëjmë për... shtetë të demore dhe si lumë t'i popu me zina ke. Veti votuam. Veti votuam. Si tha edhe, çdo popull meriton qeverin që voton. Mirë. Kalojmë tani tek më bëri një gjë përshtypje që sonë të presë. Janë analiza 300 ditore ke pasur qeverinë. Dhe nuk ka gjë më të bukur shumë kur një pjesë e ministrave vjen edhe i flasin shumë për varfërinë qytetarëve ose atë ushtarëve ato zonat i vjet. Dhe më bukur është ata vend të kollarisur, ata të shkretët pak mish me kanatire. Shiko, a tani, imagjino qa kontrasi. Tani, o ministra, kur shkoni takoni atë popullin e thjesh fukara, po të pak në vishu një trendin që casual. A i tjetëri mund të ketë... Mund të ketë dy vakte pa ngërmbu, ai barkun e madh atje përpara dhe i flet për mirëqenien, nuk ka më skandal dhe më hipokrizi. Ndjes për të qeshur, por është një kontrast. Në fakt më kujtoa Shakespeare-i, sa i që i shikoj këto pamje më kujtoa Shakespeare-i dhe ai thoshte i shkëti, si mund vesh ti flaç një njeriu që është zbathur me këpuc lustrafine apo njëri që është lakuriq me kostume me kollare, domethënë është një tmerr i vërtet. Ec vetë. Gjithsesi Eva u mua do të pëlqen të gjej që një shtet mund të bëhet shtet dhe të gjithë. Jo mund të bëhet. A, të lutem, që shkjo mund të bët? A, gjë, prapë, halë një klauzon për... Ja, do të themë rëshim pëse, mund të bët shtetë... Du, het. Ose duhet të bët shtetë, vetëm duke respektuar në rrath të par ligjin. Në rrath se ne nuk respektojmë ligjin, në qo se ne nuk e njojmë dhe ndëshku shmërin, atër nuk do të bëjmë kur shtetë. Asë një. Eshtë një latë, jo, që mund... Kur vjen momenti pas afër të diskutuar për këto gjëra të politikës, shteti, shumë, nuk e di, filloi të elektrizohem, ka një qeshur. Po më jep një dorë edhe ju të gazetave, për shumë. Ja, një mozaik dhe, ka një rubrikë, një mozaik dhe aktualitet. E lajmi numër një. Bëhet, reforma në drejtësi shtyhet për në shtator. Ja, tri kërkesat e ndërkombëtar fit, shtyhet në shtator. E, po, pushim? Këtët ka marrë edhe reforma lejnë e zakoshme. Me sa tupet edhe vetë drejtësit e bëjes që mbulojnë problemet e drejtsis, ndoshta nuk kanë qenë të drejt për drejt dhe nuk kanë pasu kurajo që të bëjnë të amam rolin e arbitrit të tonë. Ake janë lodhur. Ti si shte, po tani kështë misionit. Ake janë lodhur, këta kështë misionit. Këta do bëjnë atë që duash. Dhe isa ne i marim ambasadorët dhe i vëmë në qoshe, që ndodh vetëm në Shqipëri, se nuk ndodh në botë, atë që ti kthehemi, s'po themi këtyre vendeve të tjera. Jo, fakti që këta vinë në qoshe, mos kemi problem me kokat. Jo, ne kemi probleme me veten, se ne i mbi vlerësoj. Ata gjejnë hapësira dhe duke gjetur këtë lloj sheshi e bëjnë për shesh sa i rudoj qefi. Sepse nuk po flas perëndim që zbava kë në botë. Jo, se afro njëri. Absolutisht. Por edhe në Maqedoni, që është sa çereku jon, nuk i afro njëri. Jo, e di për shkakun që kam dëgjuar mama, sa thashë them që të gjithë ambasadorët e huaj, domethënë, në përgjithësi, domethënë, trupat diplomatët e huaj vdesin të jenë ambasadorë Shqipëri. E di pse? Se marrin role. Marrin role ndërsishme, gati duke sikur janë pjesë të pushteteve. Kjo ndodhë sepse një pjesë e mirë e kanë me qeftë të marë. E atyre që ne kemi në kuvënd, në parlament, në postet e lartë drejtuese, vinë nga bota e ignorancës. Ndërkohë që, fare mirë, ne kemi biznesmen të suksesshëm dhe jo trafikantë. Ne kemi njerëz që ndërtojnë dhe jo që shkatërrojnë. Njerëz që punojnë, që duan Shqipërinë dhe e promovojnë Shqipërinë dhe jo ata që duan të përfitojnë nga promovimi. Po të gjithë kjo kategori e mirë ose këta të mirët, këta të mirët nuk i afro njëri, sepse këta janë edhe taft në misioni dhe në biznesin e tyre, po janë dhe kritik në të vërtetën që duhet të pasqyrojnë. Ndërsa kjo pala tjetër që vjen, që merë në një rogë shteti, që shikon koltukën e fshin të rejën në ditë ku ullet,
këta lloj njerëzish këta këtë do kem permision që siç fshin koltukun do i fshin edhe kostumin e atyre zotërive. Mm-hmm. Ne i duam, i respektojmë, i vlerësojmë, po secili mbaj vendin e vet dhe nëse duhet ta thoni fjalë ta thon ashtu siç i takon. Mm-hmm. Pa më të voglën anësi dhe me një ftohtësi dhe me një realitet të padiskutueshëm. Unë të mora shpesh edhe i drejtojmë gjithmonë në rastit gjerman, Eva, dhe më ka bërë përshtypje. Mm-hmm. Tek librat parashkollor gjerman është një fabul me 30 sekonda shumë e shpejt ku obortarët e mbretit vjen tek një mulligji për t'ia marrë mullirin. Mm. Sepse ishte një vend shumë i bukur që kishte ujë, bar dhe aty do rrinte të gjithë obortarët e mbretit dhe përdorte vetë mbreti. Vajtën nuk ja morën dot. Pse? Se ishte prunë e këtij. Dhe kur i vajti vetë mbreti, maskori sa do ta marrë unë, thëjta. Jo, i tha ai, si jo dhe. Do ta marr patjetër. Ti nuk e merr dot, vetëm nëse do të duhet për nevoja publike do ma marrësh. Në të kundërt, un kam një ligj. Si ligj është ligji mbretit tim. Pse morë mundi gjitha ditë ty kam mbritur ligji im, po kam mbritur. Asnjë nuk e prek tokën, është e shenjtë dhe nuk e prek njerit. Dhe sot e kësaj ditë në Gjermani quhet mulliri i mulligjiut që nuk u prek në mbretit. A e bëjmë dot këtë neve? Jo. Sepse prandaj thashë që ne duhet të respektojmë ligjin të parë. Shëndetësia falas. Kthehemi prapë te kryeministri. Nuk bëhet me magji, ka thënë Edi Rama. Do ta mbajmë zotimin që u bën votues. Pra do ta mbajmë zotimin, por nuk bëhet me magji, domethënë nuk bëhet shpejt. Po kur do bëhet? Ndoshta jam shumë kritik, Eva, për sistemin e shëndetësisë e histori, u bën gati një vit që ne kemi qenë shumë kritik, sepse nuk ka një vizion nga drejtuesit. E para dhe ata që janë sot në Ministrinë e Shëndetësisë nuk kanë lidhje me shëndetësinë. Qose nuk vë një specialist në krye të detyrave, së mos kur janë këto të profilizuara, do të jetë shumë e vështirë, sepse shefi nuk është në pozitën e vet, në vendin e vet, varësi ose ndihmësi akoma më keq dhe të tjerë me radhë. Janë disa lloj profilesh që duan profesionalizëm. U bën edhe eksperimente dikur kur ministri i financave shumë vi ku diu një traktorist që s'kishte lidhje. Atë duhet një financiar i mirë, edhe të shëndetësia. Kur të vesh të flasësh me botën akademike të pedagogëve, profesorëve, siç ndodhen edhe probleme në për fakultetet e mjekësisë, universitet, do të vesh me shumë potencë. Po, do të jesh ministri i shëndetësisë është zoti Beqë, ëh? Po nuk ka lidhje me shëndetësinë. Nuk ka lidhje, nuk është as mjek, as varësit e tij nuk ka lidhje me shëndetësinë, se nuk vjen nga fusha e mjekësisë. Tani edhe para disa kohësh ne kemi pasysh historikisht në Ministrinë e Shëndetësisë ka pas profesionalistë të cilët dinin të kuptonin ose dinin të dëgjonin që në një rast se mungon diçka në një X pavion, dije se si mund të bëhet zgjidhje, po çfarë zgjidhje do i japin? E kuptoj. Po çfarë bën Beqë? Meqë se tani i shkon lani deri. E vetme gjë është që flitet që do luftohet korrupsioni në shëndetësi dhe nuk e di që luftohet, më kupton? Jo, ka nisur. Wow, ka nisur lufta e mushkonjave. Mbas publicitetit vazhdon përsëri me zotin Musaj. Mëngjes Ekspres, jam unë Eva Drizllari së bashku sot me drejtorin e gazetës Telegraf, Ëngjull Musaj, mirëse erdhe Ëngjull. Për gjithë ata të cilët na ndjekin në këto momente sapo janë sinkronizuar me Radio Televizionin Ora News, ne jemi duke diskutuar sot për ngjarjet kryesore që ka sjell gazeta Telegraf, është një nga gazetat sociale më afër komunitetit dhe unë prandaj e kam ftuar Ëngjullin sepse edhe temat që ai ka përzgjedhur janë interesante. Je edhe shumë afër aktualitetit, njerëzit janë duan të informohen. Për te politikës, një nga gjërat më kuriozore, ajo që ka ngjallur dhe debate dhe media ka pasur gjithmonë në fokus, është ajo e një lloj konflikti që ka lindur me Ministrinë e Punës dhe Çështjeve Socialeve dhe Shoqatës Invalidëve. Ky është një debat që ka kohë që ka filluar në fakt. Po, një gjë. Tani pjesën zyrtare të lajmeve e di. Ti e di që unë i vje drejt. Nuk merrem shumë me lufta. Tani, si është thebi i kse, ka një pislik këtu në këtë mes? Se gjithmonë po pati një konflikt, dalin palarat e palëve.
Ti e di si nisi konfliktet. Për shembull, di un për ty? Ti di për mua. Tani ne duhet të firmosim një gjë së bashku. Po un jam e pakënaqur. Ja, të marrësh tim shpse un. Atëherë un nga inati bëj protestë dhe ti nxjerr gjithat palat. Tani pala tjetër thot, po ti më nxjerr mua? Ti morë maskara që ke bër këtë. Edhe op. Ja ku doli lajmi. Ngjarje u mediatizua në popullin. Shojmë stradë. Shirë e debati bëhet sa herë. Ky është thelbi. E ka thënë Fadilasa sa herë në mes ka para. Patjetër. Madje para e peti edhe Defin ja bllokoi fare. Mm. Nuk i bindet dot më e tha hiqja that që të lehtësohet. Edhe ky problem. Pra, këtu problemi është në mes të gjithë këtij debati janë para. Janë projekte, janë miliona të projekteve që kanë vite dhe kanë kohë, të cilat të lutem Pation është çështje. Pse? Ka të bëjnë konflikte, po për këta kjo si edhe vërdal gjithë botë. Por besoj dhe mendoj që dhe gjykoj që kjo do jetë, do të kaloj si gjithë të tjerat, do të mbetet një flusk sapuni. Tani problemi është që... Sepse në Shqipëria na gjuar miliarda, miliarda si e euro. Si e shikon mbylljen e këti konflikti? Fiton në ministria, apo fiton... Do bëhet... Apo fiton në... Sinani... Do bëhet ligji si pas... Jo Sinani këngëtar, jo? Sinani Tafaj. Do bëhet ligje si pas projektit të ministris. Ore, dhe këta me emri Sinani janë me shumë fat. Marim para. Marim para. Po të pakë Sinani këndon. Po, fakt, Sinani ta fajnë qa bërë. Në fakt, në sot, jam kurioze. Në sot kemi një intervist me një nga krejt e shoqatës, si që është zotëria Maksim Rushi, të krejt e shoqatës, i cili thotë, dakord, merru me Sinanin, edhe me paratë e Sinanit. Po shikon, merru njërë me paratë e politikanëve, basaj merru me Sinanin, se Sinanin aty e kini. Po mi, shiko, po problemi është, ta një gjithë popullë e di që politikanët janë pasur, po në dari dhe këta tjerë, dore, e këpëta ti gjithë popullë, ore, po i këne, që kime popullë e pasur? O, se doli, tani, doli edhe Sinanin, edhe Sinanin na doli shumë e pasur. Logaritës sa të kejë politikanët. Po, unë jam kurioze tani, më falë. Po, Sinani, qa bënë ta mamë, ta mamë? Si ka vënë të pasuri? Ore, Sinani, po na imësoni dhe ne më ca gjëra, më se ngellëm gjithë jetën drejtë, drejtë, drejtë. Kemi investiguar në fakt, ha? Kemi si investiguar para 6-7 muajsh, një projekt të knudit, pa. I cili ka të shifrëve 800.000 euro. I cili ishte di si ndjesh ti që ti zbulon se si bën pasuri do që dhe thua ish kreti. E di sa fantastike ishte sepse thuaj kemi bërë udhëtime brenda Shqipërisë për të parë se si janë kushtet. Mm. Dhe në një fond po them rreth 800 milion lekë të vjetra, 140 milion ishin bileta udhëtimi. Mm. Po mirë, më mirë një bilet furgoni, një autobusi që ti e ke shpenzuar. Po jo, po s'na kanë dhënë bileta ne. Si më s'ka dhënë bileta? Atëherë duhet dalim të evazioni fiskal, që nuk ka vlerë bileta ose fatura të cilën ti prej si mund të justifikosh ti 140 milion në një projekt, vetëm si është bileta. Ose vajtëm në hotel dhe fjetëm dhe paguam kaq hotelin, kaq ushqimin. Një epi faturë. E këto. Këto lloj projektesh janë pa fund. Këto vinë për llogaritë Shqipërisë. Nëse vërtet shteti është serios dhe do ti futet me themeli, le të marrë të gjitha projektet që janë marrë këto vitet e fundit, duke i kaluar në sit të gjithë drejtuesit, sepse është e vërtetë dhe kjo tjetër që një pjesë e drejtuesve janë bërë si puna ti beut që tham në fillim, kanë nga 15 vjet, 20 vjet e kanë marrë me tapi këta, me tapi politikanët, me tapi deputetët. Jemi në fund, më duhet ta mbyll, ne prekëm disa nga çështjet kryesore dhe kjo ishte edhe si një mundësi për të thënë të gjithë televizionistëve që tematika të tilla gjeni tek Telegram. Sigurisht uroj komplimente për këtë, por edhe për suplementin, ë? Po, është gazeta së ditës. Edhe gazeta është suplementi Telegraf, ë? Problemi është i lehtë të bëhet. Jo, pronë, sepse njerëzit desin, duan edhe çik të pjesë rrosë, qetësi, lajmeve normalisht. Edhe duam të zbusim çik gjakrat e tensionuar, edhe pak atë stresin politik të javës, ndoshta fundjavë. Angjëll, e ke mirë ngjë. Ndoshta fundjava u bën më mirë, edhe për ta, edhe për vetë tonë, shoqërinë tonë. Shiko, lajmet ishin shumë serioze, unë i drejtova me pak joda, pak kri, pak piper, ti e di se bëhet edhe më me shije. Normale, nuk... Perceptohet, e ka kuptuar në të... Ne jemi për të vënë në duke një problematikë, jo thjesht për t'u akmarr apo për të rëguar një lloj inati apo mlefi. Ja, po shumë. Qëllimi jone. Ka momente kur jam kritike, ka momente ku them të lumtë goja. I mediave të shkuara, por edhe atyre të transmetimit është që
sa më shumë t'i japim kësaj shoqërie. Patjetër. Në mënyrë që të jemi sa më komod ne, familjet tona, vetë komuniteti shqiptar. Ndoshta ky është edhe mesazhi jon në gjithë shkrimet e ditës. O jo, sot ishe privilegjuar sepse ishe ftuar, po ti vjen me kënaqësi, je gjithmonë më afër kolegëve të tu, se ka të tjerë që e kanë më përtesë mëngjesin. Tani duhet janë mërzitur ato gazetat e tja thonë, ja, foli ëngjëlli më shumë, po pse ne nuk kemi shkruar? Atëherë Besmir, linja për ty, më njëherë na ri informa. Na riinformo edhe një herë për shtypin e ditës për gjithë ata dhe të cilët se vdesin që i për gazeta njërës. Edhe unë ju falenderoj dhe një falenderim special për të mbrekullin të miqve tanë të ora njës. Falemderit. Mirë. Ne në orën 8 do të i rikthemi një tjetër çështje sociale. Së bashku. Mirëmëngjesi, jemi në një tjetër moment të programit ton. Sot jam përqendruar më tepër në çështje sociale dhe çështja që do të trajtojmë është një çështje shumë e ndjeshme, shumë e prekshme. Bëhet fjalë për të larguarit nga administrata, por kësaj radhe unë do t'i trajtoj në një tjetër kontekst sepse dje ka pasur një një aktivitet i organizuar ENKA-s, i zgjedhur domethënë nga shoqata e që mbron të drejtat e të larguarve nga administrata për të bërë një homazh për të vetvrarët e larguar nga puna. Dhe ka pasur raste të dhimbshme, sigurisht që kanë krijuar drama, konflikte, shpeshherë madje edhe janë mediatizuar. Unë e rikthej përsëri këtë çështje dhe do të flas sot pra me kryetaren e shoqatës për mbrojtjen e të larguarve nga administrata, është Nertila Qafzezi. Mirë se erdhe Nertila. Faleminderit. Ju di keni qenë në shesh. Morët leje nga policia për të realizuar këtë memorin që se do të quani. Pra nuk është protest? Jo, absolutisht, nuk ishte një protest. Ne, si kryesi shoqate, morëm një vendim për t'i respektuar këta 5 persona të cilët janë vetëvrarë. Janë vetëvrarë sepse janë larguar nga puna pa drejtësisht. Kanë qenë nga profesionistët më të vjetër në radhët të administratës, dikush 25 vjet, dikush 15 vjet, dikush 22 vjet. Asi pushtet që ndroj nuk i kishë larguar. Masi ishim vërtet punonjës administrate të përkryer. Ne si shoqatë kemi shkuar në për familjet e tyre, kemi parë varfërin, kemi parë mënyra se si ata jetonin, kemi parë se e vetëmja shpëtim për këta njerëz ka qenë ai vend pune. Ndërkohë ky shtet ja hoqi dhe atë vend pune, çfarë do të bënin? Le të flasim për rastet. Tani janë, më thot, 5 raste. 5 raste. Është Brunita. Në periudhat janar deri në korrik para 2 javësh ne kemi qenë në Gjirokastër, ku kemi qenë në dy funerale të ndryshme, në dy zotrin, njëri infermier, Muare Majko. Pra brenda këtij shtatë muajori kanë ndodhur 5 raste. 5 persona që nuk e kanë superuar dot. Ja. Këtë shumë e dhimbshme, prandaj në dhimbje personale ta konsiderojmë dhe kanë zgjedhur këtë akt pra, që të vetvrite. Unë nuk jam asnjëherë dakord me vetvrasjen, që të jem sinqer. Absolutisht. Të gjithë ne kemi pasur, na ka lënë nga i pesoj largimi nga puna, të gjithë ne jemi të dëshpëruar se jemi larguar nga puna, po... Madhe, mund marrë dhe një, për shumë, ka pasur e deri dhe momente tila ekstreme, për shumë, firmat piramidale, 97-a, të gjithë e dinë, se qëfar shkaktoj dhe soli, si të themi një kriz, të thosha në familje të shqiptarë, me gjitha të nuk pam njërës që të vetë vriteshin, se humbën para, humbën madje edhe shtëpit e tyre. Puna është të dinjitet, në rrëndë të parë, dhe kur të shkele digniteti, kjo është më rëndë se sa paraja dhe se sa vlera gjithkaja. Pasa varët e dhe që gjëndje, sa je dhe... Varët dhe pasaj gjëndja psikologjike në momentin kur të kap, gjëndja situate familjare dhe gjithë shka tjetë. Personat që janë, që ishin larguar nga puna, flasin për personat e vetëvrarë, sa vite pune kishin? Brunita Meka, që u vetelmua në Korç, është nën e dy fëmijëve, u largua nga jeta në moshën 52 vjeçë. Kishte në punë 22 vjet. Po, 22 vjet.
22 vjet. Të sigurime shoqërore të specialiste. Specialiste. Pa lëvizurës njerë, ishte një rritë nga një familje të persekutuarish, kur gjagjajnë ja kishin pushkatuar, babajnë, gjithashtu, kjo gjithë jetër me gjithë familjen duke kaluar nga një qytet në një qytet tjetër në internim. Të më thënë, një fëmijë vuajtur, që edhe në periudhën kur ajo krijoi familjen e vet, edhe aty e përndoqi kjo pushtet. Dhe e larguan për çfarë motivi? Ristrukturim. Është e njëjta frazë që përdoren në gjitha institucionet, në të gjitha qytetet. Do ndalem edhe te kjo e ristrukturimit. Po le ti marrim një rast për t'i njohur. Patjetër, patjetër. Mbas Brunitës, rasti i dytë. Se dua të kuptoj, domethënë, këto largimet në çfarë moshe janë bërë dhe sa kanë qenë në periudha e punës cilat ata kanë punuar në profesionet e tyre. Rasti i dytë është Mare Majko, i cili është në Gjirokastër. Neve unë ditën e shtunë mosha e ti? 47 vjeç. 47. Kam qenë pranë familjes së tij ditën e shtunë. Është shumë e dhimbshme kur e kujtoj ajo familje varfër nga Gjirokastra. Nëna dhe babai shumë të vjetër. Të cilët kërkonin drejtësi. Kërkojmë drejtësi masi djali që ditën që është larguar nga puna. Citon të babaj, ka shkuar çdo ditë tek dera e spitalit për të kërkuar për të rikthyer në punë. Çdo ditë e mbanin me shpresa, ndërkohë atë ditë të diele, dikush, citon të jati, ka thënë që nuk do të rikthesh më. Dhe atë ditë, në të gvirë të hënës, ai ka vetëvarur vetën. Sa vjetë kishte që punon të 29 vjetë. 29 vjetë. 4 vjetë praktikë dhe infermier. Infermier. Pra ai punon të 29 vjetë në spitalin e Gjirokastër, ishte infermier, kupton. 29 vjetë do të thotë që ke përvojë për... Profesionist, gogja. Mosha 47 vjeç, 47 vjeç. Nga një familje varfër, nuk punonte askush në familjen e tij? Absolutisht, dy prindër të vjetër dhe ky djali Muaremi ishte i pamartuar. Pra, ky ishte rasti i dytë, që është vetvrar, nuk e ka superuar këtë dramën e tij personale. Kalojm tek rasti i tretë. Ishte Piro Njoçka, edhe ky në Gjirokastër, 59 vjeç. Po. I cili i dha fund jetës në besoj në kushte shumë të vështira, mbasi jetonte i vetëm, ka pasur një divorc para 20 vjetësh me bashkëshorten. Dhe puna ishte ajo që gjithë qyteti e dinte që puna atë njeri e mbante gjallë. Në momentin që e stimulonte që ai të qëndronte në kohë. Mosha e tij? 59 vjeç. 59 vjeç dhe agronom. Punonte ku? Në Gjirokastër. Po ku, i agronom ku? Tani nuk po më kujtohet. Sa vite kishte puna? A i kishte 24. 24. Pra 24 vite agronom, kishte kaluar edhe një kriz familjare, por me gjithatë, punën e kishte si një mjet, edhe për tjetuar, por edhe për të... Rasti tjetër është... Për të stimuluar vete në fund. Mirë. Rasti tjetër. Mark Brahimaj, i cili ishte 56 vjeç, është vetvrarë në Lezhë, në ndërkohën kur ka ndodhur kjo histori kemi qenë brenda në çadër, kemi qenë në grevë urie. Një zotëri i cili dhe ky ka punuar agronom. Agronom edhe ky. Në Lezhë dhe i ka dhënë fund jetës masi asnjë shpresë nuk i kishte dhënë institucioni ku punonte. Ndërmarrja bujqësore Lezhë. Sa vjeç? 57 më duke, 57. Mosha të mdhaja, me shumë vite eksperiencë punë, profesionist mund të themi, sa, sa kishte punuar 27, në të zanat? Të gjitha këto vite. Të gjitha vite? Që ditën që është diplomuar, deri në ditën kur e kanë larguar nga puna, absolutisht nuk e kanë larguar asë njëri tjetër, asë një drejtor, asë një pushtetar, erdi rilindasit, socialistët. Katëm. Jo vetëm që i pushkatuan me dashur. I pushkatuan sepse do thotë ta vrasësh njeriu për së gjalli kur ti familja Brunildës ka bërë shkresa her pas here institucionit. Ju lutem mos na i largoni Brunildën, institucionit të përndjekurve ka bërë shkresë Erion Velis, ju lutem mos e largoni. Mos e largoni Brunildën sepse vjen nga një familje e përndjekur, e largovi për shkak të ristrukturimit sepse kur e vendosin tani të flasim që për këtë termin ristrukturim. Çfarë kuptojmë ne me ristrukturim? Shumë mua po të më pyesin, çfarë kuptojmë me ristrukturim? Është si punë një ndërtese. Do të thonë, që ti fillon dhe e zhbën atë
imazhin e vjetër që ka dhe do t'i bësh imazh të ri, do t'i japësh një lustër. Kurse kur bëhet fjalë për shkakun për bukën e gojës, për të punësuarit, fjala ristrukturim do të thotë që nuk kam buxhet, pa ku e dot. Më duhet që të shkurtoj vend të pune. Kam 30? Më jen keq. Do shkurtoj 10 do lë 20. Mua do m'vi keq po të mbi lapsi. Tani normalisht sepse çdo njeri lufton për vendin e punës. Por ai që bën shkurtimin fillon dhe bën ato vlerësimi, se kjo është e rëndësishme. E bën vlerësimi tani, ja 30, kush është specialisti më i mirë? Kush është njeriu më eficient? Domethënë, i shikon në bazë të kësaj. Tani mund të ketë nga ata të cilët presin pensionin, gjunaftja presësh. Tra ti hedhësh në një mosh, domethënë ku edhe nuk i merr askush në punë, duhet parë edhe kjo. Dhe duhet vlerësuar nga të gjitha anët. Ata që janë ndoshta që ju bie lapsi, po të shohin që është bërë një, si themi, një vlerësim i tillë, edhe ata do thonë po të paktën, nëse do bëhet ristrukturim, s'ka buxhet. Edhe do pritet, atëherë po të paktën këta që kanë mbajtur janë më të mirë se unë, do ta pranoj se s'kam çfarë të bëj. Në rregull, dhe unë iki, op. Sepse do ristrukturohet pjesa, do më thënë, institucionet ku unë punoj. Iki unë nga puna, edhe marrë veshë, jo more, kjo ristrukturimi që si që nga, do më thënë, të nxjerr unë ty djathtës, do më thënë, janë 30, edhe unë op i nxjerr 10. I nxjerr këtej djathtas ta, op fus 10 të tjerë majtas. Po unë kam bërë ristrukturim, kam po thjesht lëvizje, kam heq 10 ta tyre, edhe kam fut 10. Se këta janë të mitë. Kjo është restrukturimi që bëhet në Shqipëri. Apo e kam gabim? Kjo është e vërtet, ne nuk do të luftonim për ndryshe. Më thënë, një herë kur janë pushtet ata, o, bëhet këshu lëvizja. Këpëton? Kur ndrojët pushtetje, bëhet lëvizja këshu. O, këpëton të edhe ja këshu shkon. Në nësa e ndrojët pushtetet, ne bëjmë këshu. O, o, Kjo është ristrukturimi që bëhet në administratën publike shqiptare. Ne si shoqëse apo kemi dalë nga një grevë orie. Për këtë arsye kemi zhvilluar të gjitha aktivitetet, sa morëm masa më të rëndë për të qenë një grevë orie, për t'u thënë njerëzve ju lutem luftoni, mm-hmm. për të sjellë një mesazh që ne po luftojmë për 8000 të larguar nga administrata sepse numri është shumë i madh. Dhe për t'ju thënë ndërkombëtarve se mm-hmm. kjo është qeveria që ju po e shihni me atë syrin e rilindjes. Nertila, ti në profesionin tënd je psikologe kliniciste. Ku ke punuar tamam si tek zyrat e punësimit, merresha me punësimin e personave të papunë. Sa kohë ke punuar në atë zyrë? 5 vjet, sapo kam mbaruar fakultetin. Sa mbaroi fakultetin? Si e fitove vendin e punës? Duke aplikuar pranë shërbimit kombëtar të punësimit mm-hmm. me një CV, un kam bër praktikën pranë zyrave të punësimit, sepse kuria në vit 4 të fakultetit dihet që janë praktika dhe mua më çoi Zoti ke zyrat e punësimit dhe pastaj të aplikoja pranë shërbimit kombëtar të punësimit dhe duke punuar vet atje i çove gjërat i lehtësove pak. Lehtësova pak. Edhe pastaj u punsova. U punsova. Çfarë bëje konkretisht aty? Regjistroja punëkërkuesin, mm-hmm. të papunin. Përpiqesha të negocioja me të për të plotësuar të gjithë CV-n e tij mm-hmm. dhe për ta çuar në një ndërmarrje ku ai mund të punsojë, ndërmarrje private. Ke arritur të çosh kontratë ti çosh kontrata deri në fund? Patjetër, për këtë agjenci edhe patjetër, ka pasur raste që kanë ndodhur, më së shumti kanë ndodhur me fason, me call center, patjetër ato ishin për ditë kishin punësime nga 20 nga 30 persona që ishin të përditshme. Pastaj pjesa tjetër ishin shërbimet e punësimit, të cilët kanë punuar për 4 vjet, një vit kanë punuar këtu ke punësimi personave, pastaj kanë punuar 4 vjet ke shërbimet e punësimit, të cilat ishin dhënja e asistencës sociale, pagesës pa punësis. Tani, më trego pak, në sektorin ku ti punoje, sa veta ishin punësuar? Në sektorin ku punoja ishin 10 persona, 10 veta. 10 persona. Moshat në përgjithësi? Moshat
deri edhe afër pensionit, të ndryshme moshat. Nga mosha të ndryshme. Mosha të ndryshme 50, 60 vjeç. Pa profile. Për të kuptuar çik profilet e tyre, aty inxhinieri mekanike. Realisht sot aty te institucioni im ku vazhdojnë të punojnë ata që patën mikun dhe mundën të qëndrojnë në punë, mm-hmm. kështu ka koha të flasim hapur. Janë me inxhinieri mekanike. Mm-hmm. Profesione që nuk kanë lidhje me vendin e punës. Vendi punës do punoj një social, sepse duhet të përpiqesh të punësosh punëkërkuesin, duhet ta kuptosh gjendjen psikologjike të atij personi, mm-hmm. i cili është i papunë. Patjetër, duhet të jenë njerëz që njohin psikologjinë, të jenë të zhvillët në bisedë, patjetër duhet të punojnë në komunikimin, më tepër. Punojnë social ose shkencave të komunikimit, në fund. Patjetër, patjetër. Sepse është profili i tij që ti komunikon. Komunikon me sa u larguan nga sektori juaj? Ne sapo ishim kthyer nga pushimet e fundvitit, mm. dhe ditën e parë të punës ne kemi marr 12 persona, kemi marr shkresën ristrukturim. Po ju ishin në kafe, jemi 10 si 12 tani, nuk arritëm. Sepse janë dy sektor, këta që punsojnë dhe këta që shërbejnë. I gjithë sektori, atëherë po e marr gjithë. Sa i gjithë sektori shkonin 20 veta. 20 veta. Dhe nga këta 12, 12 po e marrim në total të institucionit, ne ishim 50 veta në total të institucionit dhe 12 veta u shkarkuan me një shkresë ditën e premte në orën 2:10 sa do linin punën. Personat që u shkarkuan, çfarë moshash kishin përgjithsi? Kishte mosha duke nisur nga 30, mm-hmm. deri në 50 vjeç, po. Me çfarë motivacione? Ristrukturim, kishim të gjithë një shkresë vetëm me emrin ndryshon ta shkresë. Ristrukturim. Mirë. Ti ike. Datën e besoj e kujton, se gjithmonë data e largimit. Ajo është data e dhimbjes. Më ta 10 janar 2014. Në 10 janar. Po. U largove në 10 janar. Pastaj çfarë mësove? U interesove besoj. Pastaj mësova se Zoti Edi Rama do të hapte një zyrë të re punësimi. Kjo është më skandalozja që un aty e fillova luftën, të them realisht. Mm-hmm. Un si Nertila Qazezi kur nuk do të haroj atë moment kur kam dëgjuar se do të hapë zyra punësimit dhe si s'ka qenë asnjëherë më. Hmm. Ndërkohë që ne kishim 5-6 muaj, të cilët i hidhnim pa pushim në sistemin informatik të gjithë punëkërkuesit. Hmm. Ndërkohë që ne kishim regjistruar të gjithë punëkërkuesit. Puna ishte bërë nga ne u larguam, u punësuan disa eurosocialiste, mm-hmm. sepse kështu i quajti, janë eurosocialistet e mia, na ka deklaruar drejtori, dhe janë punësuar në punë pa ditë asnjë gjë. Si, të lutem se shumë e rëndësishme kjo mënyra se si komunikohet në raste të tilla. Do të thonë drejtori komunikon. Në raste të tilla ka një fjalor tepër banal. Atëherë, mirë, që kemi pak më përmbajtur. Atëherë në raste të tilla, do të thonë drejtori komunikoi që ju shkarkoheni për hir të ristrukturimit dhe unë do t'ju largoj ju se do marr eurosocialistët e mia. Pra këtu në rast kemi të bëjmë një diferencë sociale. I ka cilësuar euro sepse domethënë ju jeni elita e vjetër, ju nuk kryeni më asnjë funksion, mund të jeni profesionist, por kjo nuk ka rëndësi. Ne tani janë të dëshmuara prej ti. Papa. Janë të dëshmuara. Po. Dhe tashmë u krijua një zyrë e re punësimi, ndërkohë që unë mund ta faktoj këtë, e cila nuk është një zyrë e re punësimi, por është ajo çka kishim bërë ne aty, u luajnë mm-hmm. disa mure dhe u kaluan përsëri tek kjo zyra e re punësimi. Tani do më thuash me sinqeritet, pse e ke nisur se një lloj lufte është kjo? Pse e ke nisur këtë lloj lufte? Sepse kam qenë një nga punojësit më të mira në pozicionin tim të punës, besoj. Po të gjithë të mirë këtë nuk e mohoj unë. Tani më thuaj pse ti e paske bërë punën më mirë se ata që janë. Sepse kam dhënë rezultat në vendin e punës. Do më thonë, unë duhet të largohesha, do të planoja largimin tim nga puna, në qëse do kishte ardhur dikush dhe të kishte vlerësuar punën time. Mm-hmm. Ndërkohë që unë jam larguar nga puna, pa më njoftur as drejtoriri mm-hmm. dhe as ministriri. Që do të thot, unë jam larguar me një shkres të pa një orë për mua. Unë do të pranoja largimin tim vetëm në rastin kur unë do të kisha mm-hmm. një konkurs dhe do të njifeshin aftësitë të tania. Drejtori ju ka quajtur elita e vjetër. Pra ju jeni të atyre. Të atyre. Mirë. Tani ti kujt ja je? Unë jam e familjes të. Është e rëndësishme kur ai thot ti atyre. Tani e kujt je? Unë jam e familjes time, bukës të fëmijëve të mi,
e profesionit tim, e punës time. Po mos kanë e askoj... se shiko, se këto inatet për shumë partijake janë qikë të... E ta shumë... Un... Për shumë, që se të punësor një parti... Kam bindje të mija politike, unë nuk i moj. S'kam se i moj, unë besoj të partija demokratike. Po kjo s'do të thot që unë të largohem nga puna. Sepse erdi partija socialiste në pushtet. Kjo nuk është... Ti tani e ke fituar... Unë absolutisht nuk bëj fush... E ke fituar me parti këtë vënd pune? Apo e ke fituar me testimin konkurs? Se shumë rëndësishme kjo. Unë e kam fituar vëndin e punës mas një konkurs. E di pse duhet të ta them këtë, sepse duhet ndryshuar mentalitetin në Shqipëri, që t'ike dhe kjo pjesa e atyre dhe këtyre. Sepse për te bindjeve, që bindjet janë personale, Në momentin që ti je në punë, ti do bësh punën. Bindjet i ke te xhepi jot, mbaj për vete. Kur dalësh për jashtë, anxhiri nga xhepi dhe pasaj ti mund të luash si kartat e bigjozit. Por duhet pastruar ky lloj mentaliteti që për te bindjeve ti, domethënë, çdo njeri duhet ta pranë vendin e punës, ta fitojnë me testim. Nëse ti shkon për shkakun dhe filan deputet ose filan X partie, flet për ty, për të futur punën, atëherë ti je ëngre. U futën kurth, domethënë ti je futur te kurthi që të punson partia. Tani, si ka ndodhur me ty e dashur? Unë kam bërë një plak... Sinqerisht po të flasë që unë kam qërë. Unë kam komplekse partijake, që tani... Po mbroj njërë, unë të mbroj asë një parë. Unë dua të vërtetën që... Sepse, e di për qa luftoj unë në këtë emision? Për të ndryshuar mentalitetin. Ky është misioni që unë kam marë si Eva. Për të ndryshuar mentalitetin. Këtë ke kërkoj unë prej disa muajsh, për ta ndryshuar këtë mentalitet. Jo, erdhi Partia Socialiste, iku Partia Demokratike dhe administrata duhet jetë në tension sa e qëndrojnë pushtete. Ne nuk e kërkojmë më këtë gjë. Ne duam të kemi një administratë... Po sepse u lodhë dhe popullin. Për deri sa po ndodhin vetvrasje, kjo do thotë që është lodhur ky popull. Sepse këta persona që sot janë të vetvrarë, do thotë që e kanë kaluar. Kalovi 8 vjeç i parë, kalovi 4 vjeç, kalovi 8 vjeç, domethënë kanë kaluar stresa her pas here. Dhe tashmë në kur janë afër pensionit ose një moshe madhe kur nuk kanë. Tani ti nuk ma them mua. Domethënë te vë punës së prapse, unë jam shumë kurioz, ja, si ata fëmijët. Atëre po ta sqaroj, edhe opinionin publik njëherë mirë që unë jam punësuar pranë zyrave të punësimit, mbasi kam bërë një praktik në zyrën e punës dhe masi kam aplikuar tek shërbimi kombëtar i punësimit. Kjo është e vërteta e patjetër. Personi janë dokumentat akoma, besoj që mund ta vërtetojnë fjalën time e cila është e vërtetë. E kuptoj Nerdin. Mirë, kjo të paktën çu e ke ndërgjegjen e qet, domethënë. Edhe kur e bën këtë lutje, prandaj kam dalë hapur të luftoj hapur për të thënë që mua as politika nuk më punson, as politika nuk më hesh dot nga puna. Nertila, sa kohë u bë nga që je shkëputur nga puna? Në janar të 2014. Do gati 7 muaj ti Pa punë. Po çka ke bërë gjatë kësaj kohe? Vetëm kam luftuar për të kërkuar të drejtat me disa nismëtarë të parë të larguar dhe ata nga puna. Jemi përpjekur të krijojmë shoqatën për mbrojtjen e të drejtave të larguarve nga puna. Si e bani shoqatën? Dhe hap pas hapi me kontributin e të gjithë të larguarve nga puna. Sa është numri antarëve deri tani? Deri tani kemi kaluar 5000 persona, po jemi në gjithë Shqipërinë. Se jeni në gjithë Shqipërinë. Kurse nga statistika që mund të thuhet janë 8000 realisht larguarit, por ne kaq kemi të regjistruar me identitetet përkatëse pranë zyrave tona. Mirë, e kuptoj. Domethënë, kjo është një shoqatë që do mbijetoj për vetë faktin se gjithmonë do të ketë larguar, domethënë. Patjetër. Por problemi është që çfarë do bëjmë për të punësuar këta? Se Është faza e gjysorit. Kjo është periudha e gjysorit, masi të gjithë të larguarit kanë mbaruar shkallën e parë tek administrativja, kanë fituar shkallën e parë dhe tashmë presin apelin, sepse si po shkon? Deri tani disa raste janë bërë sepse periudha e gushtit duhet të jetë pushim, besoj, por rastet më të mëdha kanë qenë dëmshpërblim në punë apo rikthim. Ata që janë me kod pune përfitojnë dëmshpërblim, ata që kanë qenë me status rikthimi në vendin e punës. Nertila, po marrim rastin negativ ekstrem. Po. Nuk do ta marrësh vendin e punës, nuk do marrësh as dëmshpërblimin sepse kështu e thot. Kështu e vendos gjykata. Ose për shembull, nuk do marrësh vendin e punës, po dëmshpërblesh për me aq numër rrogash sa mund vendosi gjykata. Çfarë do bësh pse Nertile? Jo, kjo është luftë që nuk marron asnjëherë. Kjo është luftë që nuk marron asnjëherë. Po me çfarë do jetosh?
E ke menduar këtë? Patjetër, duke kërkuar me anë të shoqatës, duke kërkuar të shumë e rëndësishme, do më për te kësaj lufte që kjo është. Okej, është shumë e rëndësishme dhe më po, do mendosh edhe për të jetuar. Okay, un jam vajzëre me kaq si themi veti që ke kaq e kualifikuar, domethënë. Përgjithsisht mendoj se si kryetari shoqate jam tepër e angazhuar me këtë shoqatë. Dhe besoj në një të ardhme duhet ta mendoj, as vetë nuk e kam menduar. Mendoj edhe këtë. Ja, falemura në mendime. Muam, e shoj, duhet bër. Ndonjëherë është mirë që edhe të mendohet për të ardhmen, për te i kësaj lufte që unë mendoj që është lufte drejt. Mirë, e mbyllim këtu këtë rrëfime Nertila Qafzezin. Ne do të bëjmë një shkëputje të vogël publicitare dhe pas pak do të kemi një tjetër të thuar. Do të jetë avokat. Do të flasim për një tjetër. Edhe di çfarë teme do të flasim? Do të flasim për gjykimet e gjata. Nisi një gjyq sot dhe mbaron për 4-5 vjet. Pua. Shumë probleme ka. Pas pak. Ekspres për gjithë ata që më ndjekin në këto momente, unë kishe një temë shumë interesante për të trajtuar sot, se do të flisnim për gjykimet e gjata, për gjyqet të cilat kanë një procedurë, kalojnë disa limite, madje humbin edhe durimin e qytetarëve, sepse ti e nis gjyqin sot, okay, në rregull, e pret për 4-5 vjet. Edhe kjo është kthyer në një problem, gati edhe një mangth për avokatët. Ishte një temë shumë interesante që do ta trajtoja me avokatin Isuf Sheo, nuk më ka mbërritur në studio. Unë e kam gjithmonë problem këtë momentin e këtyre të papriturave që ndodhin, por në emisione të drejtë për drejta ndodhin të tilla, megjithëse erët, për shkakun njerëzit tani janë duke pushuar të gjithë, un jam këtu në studio duke komunikuar nga ju. Po si un mund të ket edhe të shumtë ata të cilët nuk kanë zgjedhur shkojnë me pushime në këtë kohë? Sigurisht pushime do të nisin, po jo në këtë kohë. Por pse jo, në këtë moment preferojnë të pinë një kafe duke na ndjekur në këtë moment. Prandaj edhe un në mungesë të ftuarit tim, avokatit që mbase e pres gjithmonë jam në pritje të ti për të diskutuar këtë temë që mendoj që është shumë interesante. Unë i rikthem linjës së shqetësimeve për gjithë ata cilët kanë problematikat e tyre, kërkesat e tyre dhe duan t'i ndajnë këtu me mua së bashku. Pra ju kujtoj numrin e telefonit, shfaqet në fund të ekranit për gjithë ata që më ndjekin në ekran, por edhe për ata që më ndjekin në radio, unë po e citoj 04 234 75 77. Pra 04 234 75 77. Nëse doni të komunikoni dhe të paraqisni shqetësimet tuaja, atëherë ju mirpres. Një pauzë të shkurtër, lutem, muzikë në fond deri në mbritje të telefonit. Telefonata e parë. Alo? Urdhroni. Urdhroni juve. Tani me avokatin desha një... Avokati nuk kam britur e zonjë. Më vjen keq, në fakt, unë prisi avokatin, Isuf Sheo do të flisim për gjykimet e gjata, nuk kam britur e ende, nuk e di problem trafiku, mase e ka dhe zë gjumi. Njerëzore. Dhe po nesa në të njerëzore, është edhe pse unë jam që ke përpikt kur merë një detyrim publik. Ne i sezonjë, po ju mund të paraqisni shqetësimin tuaj, përse bëhet fjalë? Unë kam bërë një gjyq, dhe guana puna para... Tani, e para njëherë nga flisni, më falë, se... Unë flas nga Tirana. A, flisni nga Tirana, po, zonë. Kam qenë në punë dhe jam larguar 4 vjetë, do me thëmë, bëgati 4 vjetë me larguar nga puna. U ke punuar? Infermjerë në spital Ushtarak. Pra, infermjerë në spital Ushtarak. Për sa vitesh ke punuar? Kam punuar në spital Ushtarak 20 vjetë dhe gjithsej janë 39 vjetë punë. 39 vjetë punë. Mosha juaj? Mosha ime tani unë jam gati
Te 60 tash. Te 60. Kam dalë na puna para 5 vjet. Si i bie tani me këto ndryshimet e reja të pensionit? Kur i bie që ta marrësh pensionin? E fillova un pension. E fillove pension, ta gëzosh atë. Jo, po kam një diçka për punën e gjyqit. A për punën? Gjyqi në lidhje me çfarë? Me lidhje me punën. Në lidhje me largimin nga puna? Me pagesën. Me pagesën. Po? Pse? Na u dha e drejta, në ajose ashtu na hoqi. E fitove gjyqin. E fituam se ashtu e bëri ai drejtori jonë. Dhe tashi ka dal në dhan ato lekët dhe ka dal tani në kanë bajtur këtë tatim. A ju kanë bajtur tatim për shumën që ju takonte? Sa shkon tatimi? Tatimi shkon 1 milion lekë të vjetra. Po shuma totale fituar? Aty të 10 milion. Të 10 milion. Do më thënë nga këto 10 milion, 1 milion i merë shteti. Po. Tani ti do që të mos i marri shteti? Unë desha të thosha vetëm këtë se kjo në 2013 në shtetjur tatimi. Aha. Dhe unë e kam mbaruar gjyqin e shkallës parë të Tiranës në 23/3/2012 dhe kjo më hodhi në apel. Në apel u bë në 23/11/2012 dhe vendimi i ekzekutimit është dhënë në 29/2013. Do më thënë 29 janar? Dhe si pas këti vendimi që i bje të të kapi ligjiri, po mba se ka përshtypjen jo? Se të ka dhe një kom duket ligjiri që të... E, po, për këto desha një... E, ja, shikon, e, për pun ditësh, e kupton zonjë, për pun ditësh shtetit me 1 milion. E, shikon, për pun ditësh... Ka fat, u ka përshtypje se është çështje fati në këtë rast. Urdhë? Ka përshtypje se është çështje fati në këtë rast. Po, ne... Po, si the atyre gjykatës ta kishin shtyrë edhe ca vendimin. Për sa se ky vendimi i ekzekutimit është dhe në 29/2013, se në 2013 në janë hequr, për këtë desha unë një sqarim që ta shtu. Nuk, do ishte mirë se mase do shta futet më tepër se vendimi kur ka filluar gjyqi si datë. Mund tjetë edhe kjo? Për këtë nuk e di dhe nuk t'jap dot një përgjigje, por nëse vjen avokati do t'ja delegoj patjetër këtë. Po mirë, duhet të vijë. Domethënë duhet të tasjerë se unë s'dia lidhem dot më. Se vendimi i gjykatës apelit la të gjykatës Tiranës. Ashtu dhe tani vendimi i ekzekutimit është edhe në 2013. Po. Lekët janë paguar në 2013. Edhe një pakic, tani në 2014. Tani më trego pak, ligji kur ka dalë, në çfarë date? Piqë se ju jeni informuar. Ligji ka dalë në 2013. Po datën? Në kënë fillim, në jenar. Në 1 jenar 2013 ka dalë ligji që tatimet janë hequr. Edhe... Nuk e ditë, ndoshta një përgjigje saktë do t'jepte avokati, po kam përshtypje në... Kam për shtypjen të paktën, them që është çështje fati kjo, pun ditësh që nuk ndoshta nuk e... Po nesë. Nuk e fituar, zërë, që ato 1 milion që uaj të humbër, apo këto të tjera të paktën a i ke marë? Po, këto i dha një nga një, e tani... Një, a i more, kjo ka rëndësi pasaj. Po mirë, mirë. Si, një nga një ju aj api, si një nga një? Jemi halëgjin se... E di e kuptoj. Vjetë në punë dhe të na hoqën si kokra arre. Në çfar viti ju kanë hequr? Në 2010. Në 2010. Nëse. Pak të fitove një shumë parash. Fikzosh, zonj. Shkëputemi nga kjo telefonat dhe leta lëm linjën e lirë për telefonatat të tjera. Numri telefonit 04-234-75-77. Nja, apsir pak muzikore. Dhe... që më ndjekin në këto momente edhe njërë numrin e telefonit për të realizuar një komunikim të hapur, transparent, me të gjithë ju që jeni të interesuar për të sugjeruar, për të
folu për shqetësime tuaja nëse keni kërkesa, gjithmonë numri i telefonit është në dispozicion 04 234 75 77. Pra 04 234 75 77. Un pres telefonata tuaj. Sot ka qenë një ditë që unë ja kam kushtuar më shumë çështjeve sociale. Kisha të ftuar në hapësirën e parë informative, kisha të ftuar drejtorin e gazetës Telegraf. Un këtu kam edhe gazetën, është një gazetë që shumë afër interesave të publikut për vetë çështjet sociale, përsa i takon edhe problematikave që lidhen edhe me lishmërinë, her pas here ju i gjeni këto të argumentuara në këtë gazetë. Megjithatë, edhe vetë hapësira jon, pra MGS Express ju ka dhën këtë mundësi që ju nëpërmjet të ftuarve që her pas here unë ftoj dhe që ju jap një mundësi një dritare komunikimi për të shprehur mendimet e tyre, siç kisha pak më përpara edhe kryetaren e shoqatës për mbrojtjen e të larguarve nga administrata Nertila Qafzezi, e cila tregoi për një aktivitet fundit, ato bën homazhe për të vetë vrarët e larguar nga puna, si dhe një kujtesë për pushtetin, për të qenë më i kujdesshëm në veprimet e tij drastike. Problemet janë të shumta në këtë Shqipëri. Unë sigurisht kam numrin e telefonit në dispozicion, që nëse ju keni dëshirë të shprehni ato, pse jo? Dhe pse jo, në ditët e ardhshme ne mund të ftojmë edhe specialistët për katës, ekspertët që ti trajtojmë ato. Pra ju mirpres. Duket njerëzit, shiko, në ka telefonata njerëzit pushojnë. E kupton, domethënë jemi tamam në kohën e verës, në kohën ku ngrohtë dielli, megjithëse edhe klima na ka treguar kapriçot e saj anën tjetër që aty bie shi, aty del dielli. Megjithatë, për ne që jemi në punë, ne duhet përpiqemi tani të gjejmë dera të cilim, si të themi, mundësira informimi, të jemi sa më pranë interesit tuaj. Deri avokati sot nuk erdhi. Ja, dhe që dhe avokatët, po ime, e ti që po mendoje, se po flasë, po komunikoj me djemët këtu në e regjistë. Imagino, për shumë, avokati, këshu bënte edhe në një gjyqë, për shumë, të shkosh me vonesë, dhe të lesh klientin duke pridur, dhe të thotë për shumë, gjykaci. Më falë, orari ka mbaruar, këshu që gjyqi shtyhet. Pra, për pikëmëria është një nga problemet kam përshtypje në shumë delikate në marrëdhënie njerëzore që krijojnë. Kush? Erdhi telefonata, po. Ja, flasim edhe për këtë temë, temë interesante. Do të thonë, përpikmëria është një nga gjërat më defektoze në marrëdhëniet njerëzore, do të thonë të komunitetit. Alo, pas kemi një telefonat? Alo, përshëndetje. Po. Lutem pak zërin në volumin e kufjes sepse mezi e dëgjoj qytetarin. Alo? Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Nga Tirana flas. Po, nga Tirana. Po. Unë, më thënë të drejtën, e dëgjova dhe emisionin më para për me zonin Qafzezi dhe ma më bëtë qefi që ajo i mbron të drejtat e në persona të larguar nga puna. Mi po më ka mendimin që kjo është një smundje vjetër. Dhe çdo forcë politike që vjen bën këtë reformë që nuk e kuptojnë që reforme është. Unë di që në bashki, kur u mërë nga Zoti Basha, u hoqa dhe pastruset, bile u përdorë dhe ushtruar dhe dhunë ndaj zonjave, dy zonja që janë dalë. Si dhunë, që kuptim? Me forcë, i kanë tërhequr me forcë, i kanë xhirë, i kanë goditur. Pastruse. Mo po punojse të bashkisë, dy punojse të bashkisë, bile dorë dhe televizion e u ankuan. Me çfarë motivi?
motiv me reformën i hoqën nga ashtu, me shkurtim, nuk e ashtu dhe përse, përdore dhunë, nuk e dija i një nga datë bashkis aty. E ka thënë dhe televizion i uaj një gjithë, tjo nuk e di ndosha. Prandaj, nuk e që ndosha, varet dhe në qëfar periude, sepse nuk kam që një periude kohë edhe. Në kohën që të përsa ka marë bashkin. Vepime. Po, e kuptoj. Po pra, është çështja e mentalitetit dhe unë në fakt edhe prandaj edhe e trajtova çështjen me. Unë dua të di vetëm një gjë, këta njerëz që kërkojnë vendin e punës. Po. A kanë qenë në punë më përpara? Po, po. Apo janë hequr të tjerë dhe kanë zënë. Nuk e di nëse ke qenë i vëmendshëm në mënyrën se si unë e trajtova intervistën me Nertila Qabzezi. Më dëgjove me vëmendje? Unë jam dakord me mendimin tuaj dhe kam qenë gjithmonë dakord me mënyrën se si trajtoni problemet juve. Pikërisht. Dhe për këtë dua të falenderoj si gazetar dhe moderuese e shkëlqyer. Faleminderit. Nuk kam, ta them, ta flas sinqerisht për këtë problem. Mirë, po më vjen shumë keq që trajtohen sepse ne jemi hequr nga puna dhe vendet tona kanë zënë të tjerë. Jemi hequr pa drejtësi. Pikërisht, pra, edhe prandaj edhe kjo ishte motivi i intervistës, domethënë që ne duhet të zhbëjmë mentalitetin. Patjetër. Do të thonë që punësimi duhet bëhet me testime, meritokraci. Do të thonë për te bindjeve që çdo njeri e ka. Kam unë një bindje, ke ti një bindje, ajo është çështje personale, është zgjedhja jote. Më kupton? Në momentin kur ti shkon për të punuar, ti do shkosh si profesionist. Pra ti nuk shkon si partiak, ti shkon si profesionist. Pra do hysh në një detyrim, do të thonë që është testi. Atë pasaj fiton në bazë të aftësive. Pra ky është mentaliteti që duhet futet në administratë. Se pasaj privati kuptohet ka kushte të tjera. Po meqense njerëzit e kanë kaq dashuri për administratën publike. Kjo është e çuditshme. Është shumë e vështirë për të arritur këtë mendim juaj për të realizuar. Është shumë e vështirë për të arritur këtë mendim juaj shumë i drejtë që i bëni për këtë punë. Por tek ne vazhdojnë akoma çështjet partiake. Kush i shërben partisë do zë vendin e punës. Ku nuk i shërben partisë nuk zë vend punën. Pavarësisht aftësive dhe mundësive që ka ky person për të qenë. Ai mund të vëjë në vendin tim për shembull njëri shumë i paaft nga unë, shumë pa shkollë nga unë, vetëm që është partiak dhe mos zë vend. Mund të më thoni çfarë profesioni? Keni pasur tani nuk punoni, më thatë. Unë dëgjoj po ja dhe desha të bëhen sqarim. Unë vetë kam punuar ushtarak. A, ke qenë ushtarak? Po. Në vitin 2009 ne na ndoli një ligj i ri që na hoqi pensionet. Na do më na shkurtoi pensionet. Shumë shokët tan hapën gjyq dhe e fituan. Të drejtë. Nuk arrit, për shumë arsye familjare që kisha në atë periudhë, nuk arrit ta hapi. Nuk kisha mundësi financiare për të hapur gjyq. Financiare dhe pata një problem shumë të rëndësishëm familjar. E kuptoj. Edhe nuk e kisha mendjen fare në atë moment se kisha një hall të madh familjar. Mirë, po nuk arrit ta kuptoj tash. Kur u refuzua ky ligj, nuk mund të revizohet për një person, sepse ky ligj është shkelur për të tërë neve. Po. Are si ka mundësi? Juve fitoni, mua s'mi pe të drejta. Kur ky ligj quhet jo i rregullt, jo në bazë të ligjshmërisë dhe të kushtetutës, are duhet ta përfitojnë të tërë këtë punë. Sa e përfitojnë, sa se përfitojnë, sa u ajapin, sa s'u ajapin. Nuk e di, Shqipëria po vazhdoi kështu me këtë gjendje, është fatkeqësi e madhe. Dhe një problem të shkurtë do më falësh. Patjetër, po ju dëgjoj. Në Shqipëri kush është në rregull me ligjin? Po marr shembull, ai që paguan dritat, të rritet jep edhe kamata po si pagove. Ai që paguan dritat si ngacmonieri. Po të bësh fime leje në Shqipëri, dihet të detyruar të bësh një sër dokumenta të paguash rreth para. Ata që bën shtëpi pa leje, po marrin hipotekën të dorë. Unë kam bërë një shtëpi me leje ndërtimi. Po. Më të thanë që vi mishke për të paguar 2% të taksë të vlerës është banesës. E pagova. Tani më thonë që kemi bërgabin do të paguar 3%. Edhe nuk më japin për të bërë hipotekë në shpisë. Po mirë, më unë i kam paguar një to lekë, gjitha ndeja. Më tha 2% i pagova, tashi nuk më thua 3%. Të tjerë i kam bërë pa leje, po marrin hipoteka. Drejtë e mori ne që bëmë me leje. Pse mos ta japin e ta bëjmë shtëpi, po të bënë, në kërkojnë për të paguar lekë të tjera. Po nuk, tani kjo rritje 3%? Si? Nuk kuptojnë fare, e kam bërgabimat dhe kam bërgabimat apo... Po mirë, këtani se shise, ja ku del një problem shumë i rëndësishëm. A i e bëri gabim, po mirë, kë njeri u që e bën gabim, se okej, okay, a i e bëri gabim dhe ti do paguash. Po kë që e bëri gabim, dënohet kë a, merë në i masë për këtë, se kjo është problem tjetër pasaj, kupton? Se këtu gjithmonë për shkakun dëmi bie mbi qytetarin, kurse ai që bën dëmin në fakt, siç i bie në këtë rast punonjësi, kush e ka qenë atje personi që e ka bërë këtë gabim, ai vazhdon aty te vendi punës. Ka ndonjë mas ndëshkimore? Jo mas ndëshkimore, po është i... Qose do flasim për shtet, ë, se po, është i pajtë kërkon llogari për të punë të vë përpara përgjegjësisë. Ore, po ti ke gabim, çfarë? Në shkolla ti thua se kam bërë një gabim tani nga 2, do ta duhet bër 3. Po ky personi pse bëri gabim, domethënë? Po, edhe unë nuk arrisi ta kuptojmë këtë punë, edhe ne nuk e kuptojmë këtë punë se. Edhe jam kurioz, ky që e ka bërë gabim, mos është nga këta të larguarit apo vazhdon ky? Po, po nuk e. Apo është mund të jetë në punë, unë e kam me komunën e Dajtit këtë. Apo është i patundshëm? Po, po janë edhe të patundshëm këta.
Sa zakonisht që punojnë për to vende pune edhe qitë patunë, nuk e di se nga se, nga ana ekonomike, nga ana politike, nga ana shoqërore, nga ana morale, nuk e di nga se. Po që janë patunë, edhe ne e mbytyruar të shqitë, mirë po gjithë këta që bënë shpi pa lehe, po i bëjnë hipoteka dhe shpive, po i marrë hipoteka, po bëjnë gjithë kjo. Po ne të shketi që kemë qenë në regullë me ligjë, nuk kemi shkje ligjën, po kemi bërë, jemi nështruar të rëtara në regullave. Se ti që është, ata që bënë shpi me lehe, duhet bëjnë 38 dokumenta. Ata që bënë shpi pa lehe, 5 dokumenta kërkojnë. Po tani nuk do ketë më. No, nuk e disha latë. Që kush i bëri pa lehe, i bëri... Po mirë, mirë po. Ta shti nuk kam më. Bilis dhe ata që i kanë bërë, janë rëzik se janë me frikë, mund t'i shemben. Do fillë e prapë për rëzik fushatat rritoli. E kupton? Që që tani disa gjëra... Po mirë. Po vje në, si themi në... Po... Po problemi është që... Jo, t'ja het këti, e ta ruj këtë. Do me prapë duhet zhbët këj mentalitet, do me thënë. Nuk e kush është... Di, për nërë ishala... Me thënë, duhet të zhbër mentalitet i krave, këj imi, këj armikut. E kupton, do me thënë, këtu, kush është i drejt dhe kush ka vepruar në mënyrë të pa drejt. Do, ka vepruar këj në mënyrë të drejt, le tjetë këj kuqi, verdhje, shils, kameleon, s'ka rëndësi. Ka vepruar në mënyrë drejt, këtë duhet të respektuar. Ty, pavarësisht se mund të jetë i yti, ka vepruar në mënyrë pa drejt. Apo të lutem shumë, vjen keq, do bëjmë shtet. Inshallah lafi juaj në vazh të vesh të qytetarëve. Inshallah jo. Lafi juaj vaj të vesh të qytetarëve. Po unë jam zëri i komunitetit, ë. Po, dakord. Kështu që të paktën e kam marr këtë lloj misioni. Edhe thash, për mua nuk ka rëndësi, domethënë për mua ka rëndësi që të bëhet një shtet me rregulla edhe të ndryshojë mentalitetin. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Mirë, bëjmë një shkëputje, presim telefonatat e radhës, numri i telefonit 04-74-75-77, gjithmonë në pritje për të komunikuar së bashku. Nuk pas kemi kohë, me sa duke telefonata e rezauroj edhe kohën e mbetur, jemi në fund, ora është 8:53, është momentje i apsirës publicitare dhe pasaj linja do tjetë për departamentin e aktualitetit. E mbyllim këtu për sot Mëngjes Express, ju faleminderit gjithë atyre që na ndjekën, ne do të shihemi përsëri nesër. Mirupafsh.